Jemi në Ora News në programin e përditshëm Ora Juaj nga hënë në shtunë prej orës 7 deri në orën 9, si gjithmonë në pjesën e parë pasqyrën e shtypit. Në pas komunikimin me ju përmes telefonatave në studio, por edhe mesazheve në rrjetet sociale me çdo problem apo shqetësim, pa qartësi të ndryshme që mund të keni dhe keni dëshirë ta ndani me ne në këtë hapësirë televizive. Pa u përkohë ndalemi tek titujt e gazetave. Gazeta Shqiptare ka argument kryesor për botimin e sotëm: rusët hyn uzinën e ushtarake, plagosin dy ushtar, arrestohen. Ndyshimi për spionazh të arrestuarve, ju gjenden harta, foto dhe dron. Prokuroria ngre akuzë për vjedhje të informatave ushtarake ndaj dy rusëve dhe një ukrainasi. Bën foto në repartin e Gramshit, hodhën gaz lociellës. Në faqen 3 gjenit plot të shkrim. Arestimin në repartin e Gramshit dhe Rama funksionuan institucionet. Opozitat garantohet siguria kombëtare. Kryeministri, kemi dyshim për spionazh, jemi vendi NATO-s, tabaku çdo përpjekje e huaj për destabilizim e patolerueshme. Në faqen 6. Mariani Ukrainë takohet me presidentin Zelenski. Në faqen 6. Si të aplikoni ishte për ndjekuri lista e re me emrat e 15.000 përfituesve të rinj. Në faqen 14. Opinion nga Lutfi Dervishi, na nevojiten jo një, por 7 revolucione. Në faqen 20. Opinion nga Andriçin Kulla, prezantime epokale arburore për Romën e parë dhe të dytë. Në faqen 21. Misteri arrestohen dy çiftet çekësh duke bërë foto në repartin ushtarak. Në Poliçan, në faqen 7, mikpritja antarët e komunitetit të ambasadës amerikane në Shqipëri vizitojnë Mira Tiranën, bëdojtë romani një liber korali dhimbjes dhe vuetis ndërkaq dhe universal. Në faqen 19, dhe artikulli për mbyllës, dokumentet, kadastra e legalizimet, emrat e pronarëve për Tiranën, Kamzën dhe TPLM në faqen 22 dhe 23. Të ishin titujt e gazetës shqiptare, ndërko vijojmë me telegrafin, lajmi i kryesor për sot, favoret që nuk i zbresin nga kali, pashalarët e kuvendit. Miliona dalin çdo muaj nga buxheti i shtetit për t'u rimbursuar deputetëve dietat, karburantin, fatura telefonike, apo edhe qirat e shtëpive të luksit, edhe pse rezultojnë pasanik. Deputetve, parlamentarët e rinj fshehin shtëpit dhe duke e futur emrin tek lista e të pastreve të kuvendit, ndërkohë që shqiptarët rropatën për të paguar dritat dhe ushimet në fund të muajt me rroga dhe pensione skandaloze. Ja kush janë agallarët më të privilegjuar në statusi deputetit. Në faqen 4 dhe 5. Më të do të lexoni, shqiptarët po i largojnë fëmijët një lloj sikur se afganët nga regjimi Taliban, flet profesor doktor Lush Susaj, nga dështimi i gjatë i reformave në sistemin e drejtësisë, kemi ardhur në kushtet e një mungese totale të sigurisë së jetës, ku kriminaliteti, çmimet e larta, pagat e ulta, korrupsioni e tjetërimve për të larguar sa më parë, tregojnë se kriza në Shqipëri ka arritur kulmin. Po ikën edhe një fëmijë 1 vjeç. Regjistrojnë edhe këtë rezultat të punës së qeverisë. Skemat e largimit masiv të fëmijëve të mitur për shkak të varfërisë më kujtojnë skemat në periferi të aeroportit Kabulit. Këtu po ngelin vetëm patronazhistët dhe dora e zeze partisë shtet, që për të siguruar milionat e tyre, po i thithin gjakun popullit. Këtë lajmi gjeni në faqen 6 dhe 7. Me partet e propagandës, qeveria do blejë 70.000 euro studio lëvizëse si televizion me parat e taksa paguesve për të shpërndar takimet e zyrtarve. Në faqen 2, raporti i Bashkimit Evropian
zaptuosit e koncesioneve të qeveris për autostradën Adriatico-Joniane, dalin zbuluar duan të rrisin kostot. Në faqen 8. Avionus si urban, pasagjerët presin 12 orë në Rinas për shkak të vonesave të avionit, autoritetet e kompanis nuk ndërhyn me sankcione. Në faqen 14-15. Kapitulon siguria kombëtare. Skandali punojësit e uzinës mekanike që sulmohen nga turistët nuk kanë marrë rrogat, armët kanë shkuar për skrap. Pas gramshit preket uzina armëve në Poliçan, prezidenti Bajram Begaj parandalim në çdo situatë që cenon sigurinë. Partia Liris, agjentët rus, kanë hyrë në vend që nga viti 2018 nuk i ndaluan. Në faqen 3. Sociale. Mbi 6 milion euro pritet të mbushin xhepat e oligarkëve nga fshatrat, për fshatra turistik ankimohen 4 tenderat në KPP. Denoncimi vion vjedhja e inceleratorëve me kompani Guaska, Gjyshe dhe Bia në faqen 2 dhe 3. Rëfimet e Limos Dizdarit, amaneti i gajut Çakos, më përcildi me rrugët e Adheut më thrasin. Në bibliotekën time kam tre florin, mentorin, vachen dhe gajut. Në bashkëpunimi, kafet që pinin pas viteve 90 dhe bisedat, unë si biznesmeni maj dhe i djath. Në faqen 14 dhe 15, kërgjushata botërore Bektashive, në kujdesin e kërgjushin botërore Agjit e Edmond Brahimaj, nga data 21 deri në 25 në vendin e Shend, në teqen në Kulmakut, në malin Tomori, zhvillohet peregrinazhi i përvitshëm. Mozaik dhe aktualitet, mjekësi rrahjet e çrregullta të zemrës, parandalimi dhe mjekimi i tyre, ja 10 mënyrat e reja për të luftuar infertilitetin. Në faqen 22. Angel Fino, ja të pathënat e rëfimeve dhe debateve të Krutos, Qarçanis, Sakos e Norës për ndërtimin e Shqipërisë, në faqen 16 dhe 17. Agim Dështica, At Palaj dhe Kurti, dy dietar, poet, në shërbim të kombit, Fatos Pecani, themeluesi i klinikës së sëmundjeve profesionale Niko Pecani, në faqen 19. Opinion dhe koment. Politika në xhepat bosh të popullit, Evdal Nuri, në faqen 11. Për rubrikën e opinionit dhe komentit, shkrimi i përmbyllës, fatura e qafirit nga Gimjazaj, në faqen 10. Ndërkohë do të shohim disa lajme në faqen e webit oranews.tv, sa vende nga nëse lajme nga vendi, rajoni dhe bota. Tiranë, 20 vjeçare gjendet e vdekur nga familjarët, nisin hetimet. Është ky lajmi kryesor në rubrikën e zhvillimeve nga vendi. Incidenti në uzinën ushtarake të Gramshit, ngrihen tre akuza për dy rusët dhe ukrainasit, mes tyre dhënia e informatave sekrete. Sarand, konflikt fizik me sende të forta mes tre personave, dy përfundojnë në spital. Mjeti i përplaset me zetori në hyrjet Lushnjës, plagosen 6 persona, mes tyre 2 të mitur. Histori me spion, Goxha e Shqipëria nuk ka marra si mas, siguria ta persona nuk erdhe nga hiqi. Të huaj brenda uzinave ushtarake, në Gramshe, Poliçan, reagon Rama, institucionet funksionuan si çduhet. Kishin ngelur në det hapur pasi u prish skafi, policia ndihmon 4 pushuesit në Shëngjin. Shohim disa shkrimet e tjera. Sulmuan dy ushtarët dhe fotografuan ambientet e uzinës ushtarake të Gramshit. Jashtë Savit e Burg rrezikojnë rusët. Incidentin në uzinën ushtarake në Gramsh, gazetari, policia dinte se rusët po qarkullonin në zonë, ja për çfarë mund të gjykohen ata. Mimi Koderi në uzinën e Gramshit para 8 vitesh, Vasili akuza qeverisë, këta i kanë nxjerrë
vetë sekretet e ushtrisë. Përballë aksionit dhe kandidatëve, dilemat e Sali Berishës dhe Ilir Metës për shtatorin e ri politik, këto dhe të tjera shkrimet vinë kategorinë e lajmeve nga vendi, shohim shkurtimisht dhe zhvillimet. Nga rajoni, Zjadin Sela dorëhiqet nga posti kryetarit Aleancës për Shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, Subin Uzinën e Gramshit Osmani, autorët të mbajnë përgjegjësi të gatshëm të japin mbështetje. Vučić ka mbështetjen e serbëve nga Kosova për një zgjidhje kompromisi, një tjetër artikull. Partia Besa fiton zgjedhjet në Teto, BDI-ja Ali Ahmetit pranon humbjen. Departamenti Amerikan i Shtetit, SBA, do të mbështesë çdo qeverisje demokratike pro-perëndimore në Malë të Zi. Bie qeveria në Malë të Zi, Andoni Abazovic ka kaluar vijën e kuqe, nuk pati mbështetje nga shqiptarë. Këfor shton prezencën në mbikalimet, në vendkalimet, i arinje Bërnjak. Abazovic ofron restrukturimin e qeverisë gjatë seancës për rrëzimin e saj dhe një tjetër artikull, Kurti për El Pai, Spanja duhet ta njohë Kosovën, s'ka asgjë të përbashkët me Katalonjën e Baskët. Shohim edhe lajmet nga bota. Udhëhesit perëndimor bëjnë thirrje për përmbajtje lidhur me centralin bërthamor në Ukrainë. Aksident tragjik në Rusi, minibusi përplaset nga dy kamion vdesin 15 persona. Për këtë Demi Lovato, këngëtarja vjen me një album metali. Nisin hetimet mbi dy aksidente rrugore që shkaktuan 35 viktima në Turqi. Po tha Alumenta, cila e madhe po shkakton alarm në mbar botën, Putin lojra lufte me mbërthamoret bombardon zonën pranë centralit të dytë më të madhë. Pamje dramatike, vajza e udhërfyësit të Kremlinit vritën në një sulme makinë bombë. Zelenski paralemëron për sulme të dhunshme nga Rusia në 24 gusht. Meksika arrestohet ishkure prokurori, manipuloi hetimet për vrasjen dhe zhdukjen e trupave të 43 studentëve. Mirë, përcollëm në këto minutat para titujt e gazetave dhe të faqes sonë të webit oranews.tv në këtë pjesë të parë të programit ora 7:13 minuta dhe jemi rikthyer në studio për të dëgjuar programin me telefonata dhe bashkëbisedimin tonë të përditshëm me ju, duke filluar nga ky moment deri në orën 8:55 minuta. Hapësira televizive është e gjitha dedikuar për gjithë ju që doni të bëni pjesë e programit. Nga ky moment në vazhdim në 04-2344-729-0679-670-24. Unë jam këtu bashkë me Nertitin, që ditën e shtunë na mungoi. Jo në punë, por në emision. Nuk ishte, megjithatë, jemi me të edhe sot si zakonisht dhe presim telefonatën e parë për ditën e sotme, sër pak tash për botimin e sot. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirë, faleminderit. O Klodi, desha të bëj një pyetje. Patjetër. Kalamaj dhe mi, a mund një japë njës më hangër që i me lanë dujt? Mund t'i japë unë, si ishte pyetja, edhe njërë. Ti je familjarë. Po? Shpi dhe tu i mund t'i lasë pa hangër me një mutë mitë? Sigurisht që jo. Përsa ko do mundëm, po patjetër. Po mirë, a ka mundësi të shi ky honderi si shko hapët në Ukrahina, gje me shkume bërë shkolla me lektona, qëfar njëri ju të ashtë ky? Se këtot, unë thëmë mos bëjmë shkolla, po thoni, kjo është ideja. Jo, ky si shko premton në Ukrahina, me bërë shkolla në një ko që ka pobin e vetë të pa bukë. Për shembull, në shkushtaj, më trego historinë tënde, të lutem. Pra ti je me fëmijët, po prapë më thuaj çfarë kërkesë ose çfarë pamundësi e ke për vete? Unë asnjë lloj mundësi nuk kam. Sa fëmijë keni ju? Unë kam punuar 31 vjet punë, edhe marr 150.000 lekë muaj. A jeni pensionist? Pensionist. E kuptova. Ha. Dhe sa ky, më falë, asë ti nuk në ke gjatë bërë, se je gazetarë, në fundë fundit.
Ndërsa ky shko hapet nuk ka hin atje sot, do të vjet që bëj shkolla sot tunë, e da jena pa bukë të më Shqipni. Po shiko, kjo çështja e solidaritetit është e legjitime në raste të tilla sikundër ishte për ne në kohën e tërmetit apo jo që vendet u ofruan për ndalim. Solidaritet që bëm. Ky dashë ka mundësi me një muti, ti dati 500 euro. Ti u fali Ibrahimi se vetë ne, ne ka bën se ka vjet bën si bi. E kuptova. Leku që ka vjet ki, se ka vjet kush si bi. Ç'të them unë? Për sa kohë deri ta sa të vërtetojmë këtë? Okej. Okay. Po kjo se vërtetume. Aha. Kjo se vërtetume në katër anë. Ashtë bave spaku me këto tërshi. Edhe spaku, gjysën e vjetë spaku, e gjysën e vjetë e rëndëlijaj me Edi Ramën, popli mrap të bates. Okej. Okay. Mirë ndërruar, faleminderit për opinionet. Në ditën barë për ju, ora është 7:16 minuta, në pritje telefonatave tuaja në 04-2344-720. Në 069-670-24, juftoj të bëni pjesë e programit edhe për ditën sotme në këtë takim të partë, kësa jave, në data 22. Kemi telefonat nërtil? Është larguar. Presin vetëm pak sekonda në numra që keni të afishuar në të djathë të ekranëve tuaja dhe telefonata më bërin alo për shëndetje. Uleni pak zërin e televizorit, lutem. Ulja zërin televizorit! Halo. Kam ullur televizionin se jam shumë e rregullt të dëgjoj. Okej, okay, faleminderit e dashur. Si je? U gëzë. Mirë, mirë. A një javë të mbar. Edhe për juve. E dëgjova para postit. Mhm. Po ne solidaritet do bëjmë pavarësisht japin në asiatin. Po patjetër, kjo është. Solidar duhet të jemi. Po sigurisht. Po të zëm ty në siklet. Mua në siklet? Po jo. Ko të bën ato pyetje zotria? Po vë dot të siklet. Okej, okay, pra okej. Okay. Po hiqeni këtë nga fjalori juaj, se s'më vë dot asgjë në siklet. Zonj, mua më vë në siklet. Kur ja të shpjegoj edhe një herë ty edhe gjithë të tjerëve. Sikleti im është kur i kam gjëra të keq në familje dhe në punë, dashur. Jo se çfarë thon njerëzit tu, thon ç'të don, ç'të duan, pak më bën kjo gjë. Po një përgjigje të paqen nga ju. Po s'ka lidhje përgjigje, ajo s'ishte pyetje, ç'të ktheshi përgjigje të pyetje. Po nuk e patë mirë me komshiun dhe me fëmijën nuk je vet as vet mirë. Normal. Njeriu ka nevojë edhe për një mizë të pickoj të ngjëllë nga gjumi. Po bra. Solidariteti nuk duhet të mungojë. Sa mirë patëm nevojë për botën edhe në 90-të, në 87-të, në gjithkohon. Patjetër. A pra, po duhet të jemi çka i shikon vetëm interesin e vet. Po mirë. Edhe ne kemi nevojë që flasim. A sa shumë kemi, po do rrim, do shtim këmë sa kemi organin. E kuptova. Studial. Të përshëndesim dashur. Gjithë mirë. Faleminderit për telefonatën, ditën mbar edhe për ty. Dhe presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dashur. Para një javë ke gazeta Panorama thoshte për përfitimin e kompensimit të bilave deri në 19%. Po, sidomos për ato që kanë dalë para 2014-s. Mhm. Unë jam pensionist e marrë 13.500 të kompensimit të rritë. Bëni një rikërkes, në më thënë, ati ku aplikuat herë në parë për kërkes për kompensimin e rritës elektrike, bëni një tjetër. Ndërkohë, kjo nuk të ndalohet, ndërkohë. Kur do? Ndërkohë, kjo nuk të ndalohet, them, kjo pjesa, kjo që merë. Jo, për vetëm që e lezova dhe... Po pra. A është e vërtet kjo apo jo, që të filloj... Specifikisht nuk e di për çfarë kategorish, ka, po me gjitha të s'ka si kosto aplikimin, besoj, apo jo. Ma kupton? Mirë, falimderit. Azej, dashur, të lutem, falimderit juve për telefonatën. Jemi drejt fundit pjesës parë, ora 7:19 minuta, ka nisur edhe mesazhet e para, me gjitha të ju kthejmë përgjigje gjatë ose pas programit. Alo, përshëndetje. Ajaj, ka i linje dobët aty. Cili nga numra? E kuptova. Yes. S'po e themi. Alo, përshëndetje. Uleni pak zëllin e televizorit, ju lutem. Alo. Alo. Po ule pak zëllin e televizorit, lutem. E kam ullë, marë. Ule zëllin e televizorit. Urdhro. E kam ullë zëllin e televizorit. Ule dhe zëllin tënë të lutem. Ale, ule. Mi mëgjesi. Mi mëgjesi o malë. Ta posha e ti e nërtili, se nërtili asë zëpni burë, se ma nëzjetë telefonin, të papë. Ja ku e kemi nërtilin, të përshëndet.
Ali, ja gojë, ja gojë. Kam pa profil shumë. Po mashallah. Zoti e ruaj, Zoti e ruaj. Faleminderit. Më thuaj. Shikoj. Shikoj ti djal. Klodi, Klodi jam. Klodi, o Klodi. Shikoj Klodi. Po mal, më thuaj. Ai para pulsi, uli jashtë zakonisht bukur. Mhm. Deri te pjesa e dhënies së ndihmës, pastaj, dakor. Ja. Na, na, na. Pai, pa bashia ti aty maru për buk. Da në lipin në pëkazana, shkojnë atë, o, o, Klodi. Kjo është, kja përkësësia mamon, dhe përën më tësi, të bëj një pytje mal? Bën më, jo një, për jo, vetëm një do të bëj, po të më përgjigje sinqerisht, ama, se unë kam besim të ty. Po, vajt, përgjigjem sinqerisht. Nëse unë do t'isha komshiu jot, dhe do t'isha në pik të fundit për buk, qofsha edhe armiku jot më i betuar, a do më jepje buk? Unë po. Okay. Faleminderit. Po, vazhdo tani. Ai ku ashtaj? Si? Ku ashtaj? Ku jep buk? Jep buka ti e prinjt e vetën ti i dek për buka? Po, po nuk bët këshu... Nese, okej. Okay, ja, thoni, mirë, okej, okay, vazhdo, nuk po të kundër shtoj fare, se pastaj thua që ti kështu ti ashtu, nese. Po. Jo, nuk thom, jo, nuk thom njërë drejt, njërë paqësore. Një më jo, shiko, sepse unë ku kundër shtoj njërin që flet pro dhe tjetërin që flet kundër, prapi kundër shtoj, për ju do ngelem i njëjti, e kupton? Kështu që nese. O Klodi, shkon. O Klodi, m'fal. Më thuaj, më thuaj. M'fal, pa zotin. Më thuaj. Shkon krajin, atin nuk ka hin. Edhe shkon e bën politikë atje. Ato kam gjithë ato shkolla, kam gjithë ato gjona kështu. Edhe shkon këta krahun tjetër ki. Skandal është ajo. Po patjetër. Po skandal është ajo i dashur. Skandal. Patjetër. Patjetër, po sigurisht. Po është skandal, mal, s'kam nevoj të dëgjoj. Jo, një qeni më, Klodi, jo. Orë, skandal, o mal, po mos nga tregon e ti dëgjoj, mos, o e kemi dëgjuar ne, o si ka dëgjuar askush. Po, bra, po, po, ti, po, që ke pa pastaj? Po, veninati, më, po, jo, nuk të vi, o mal, ti e di që ne jemi sulmuar, vla. Se s'duat, si kam hyra si e kësaj gjëje, dhe s'kam dërmën të hy, po. Tani, kaq, mjafton për të kuptuar. Mirë po, kur është një gjë, e drejt dhe e vërtet, hajde ta themi. Dakord? Se ne priremi, shiko, ka një gjë. E kam thënë edhe kur nuk isha pjesë e këtij televizioni, më kupton? Nuk e di pse, ndoshta e dija që do isha në një ditë pjesë, por ka qenë ndër të paktët dhe nuk besoj që për këtë do kesh ndonjë kundërshtim. Jo, jo, jo. Që gjithmonë jo, skaloj asnjëherë vëlla, se unë si kam grit, nuk e kam ndërtuar të ardhmën time mbi bazën e këtyre që llafosin sot lart e poshtë në përtakime. E, po dakord. Po pra po, kështu që jo nga një herë, po nga një herë kur s'më pëlqen mua thuaj. Jemi përpjekur që gjithmonë të themi të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Dakord? Dhe kush mendon për të kundërtën, pastaj ne e sfidojmë. Më kuptoni dashur? Po. Patjetër, po nuk devijoj nga rruga asnjëherë, përkundrazi, kam bërë një betim me veten. Dhe aty betimi s'kam ndërmend ti ndaj ndonjëherë. Dakord? Po nuk ka lidhje më. Po se bëj për ty unë mal, as për të tjerë, dhe bëj për vete vëlla. E ti, se pra, për mua se asum se bëj për ti. Bravo. Po patjetër. Unë nuk e bëj për ti. Po sigurisht, patjetër normal. Ai pas baba ti. Ai shëndet kesh. Sa i ngjit gojë vetë pas baba. Shkoj me telefonatën tjetër? Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Respekt për ju. Faleminderit. Presidentit tuaj edhe për stafin tuaj që zgjidhni emisione shumë të mira dhe 24 orë dhe kush mos ket mend me dashje pa dashje, po dëgjove kuriozitet edhe gjëra shkencore dhe atyre do formosh një çik me kuptimin e mirë të fjalës. Kush? Çfarë do të thënë këtë? Unë që po flas me ju jam të rreth 6 vjetë dhe kam dalë ushtrim në Pashaliman. Urime. Edhe kam bërë një objekt të rëndësishme dhe plus edhe të gatishmërisë shumë të lartë për profilin e punës që kishte detyrimin të tjerë. E kuptoj. A ke po më lejove unë mund të them sot e 40 vjet një këngë që lejove po më lejove. Po si nuk ka asnjë gjë të më kupton. Thuaj, vazhdo. Ashtu. Atëherë tu thuaj. Dilezi ti çfarë dhe me gjithë melodi. Po filmi Furit ka ndonjë edhe dalgë të plasin. Atëherë një sekond, edhe një mfal që ndërpres. Poezia apo këngë do thuash? Është këngë që e këndoni marinarë. Po ti do e thuar si poezia apo si këngë? Nuk këndoni, ele, më kupton. Jo, edhe njërë, ti do e thuar si poezia apo si këngë? Nuk është poezia, është këngë, sot e dhe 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 këndoni si shkëngë. Edhe njërë, po ti jetë këngë i dashur, duhet të ta këndosh, jo ta recitosh.
Po ja po, un po e këndoj të radhë okay. Melodin, po po po, melodin, po, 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 po edhe melodin, jepi, pa tjetër. Ashtë, të lirë. Edhe, thuash, kur frynë në furi të vëndana... Kjo është poezi i dashur. Po është poezi tani, po duhet këtë muzikë nga o, Nertila, po jo? Një në regu, e lash, e lash. Po ju më mos e lërë, po ti po e ledzonë si poezi i dashur. Të lutër direkt në temë, të lutër direkt. Oke, vazhdo. Atere, ndodhë që incidente. Edhe kjo është turist, po quatë edhe incident. Edhe, bravo si qoftë atyre efektivit u shtaraka tje, që ka ruet gjakë të sotësin, sepse ata kanë ca ligje, si së përnaj të kujtohu si, po, po. Edhe kanë ca ligje që deri aty aron caki. Ata e ka kaluat, po atyre bravo si qoftë dhe, për mendimin tim, papun e që luat dhe aje fali. Dhe shtetë një të bëjnë një aktu ma. Nuk ka, jo, nuk është pun frike. Lide ka... Nuk ka luft në botë, harroje, Klodi, nuk ka luft në botë. Të bëj një aktu ma në të i fali ata të qëtë lirë, sepse shtetë jonë është me zemër të madha. Po që lidhe ka kjo zemër madhe? Ligjësht i ftoti, dashë? Kush është i lumtur ai që fal në pjetë. Çdo konflikt mund të kesh me çdo person, por jo të vërtetë 4 metra. Me gjithë respektin, po je gabim këtu. Me gjithë respektin. Të lutem, unë nuk jam, unë jap atë mendimin, jo perfekt. Tani ti thua bën një vepër, bën një vepër, bën dikush një vepër penale që ndoshta mund të cënoj sigurinë kombëtare, ti thua fal. Po, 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 Megjithatë mendimi juaj. Mendimi im. Ne shkojmë në publicitet dhe rikthehemi pas pak në pjesën e dytë. Më falni Ertilës. Është dita e faljes sot. Publicitet kthehemi pas pak. Flasim për ujin, domosdoshmërisht ky produkt, e themi çdo ditë jeti mirë dhe i pastër në shtëpinë tuaj patjetër dhe pyetja lind po si t'ia bëjmë, ku ta gjejmë? Është thjesht. EcoSoft e ka emrin, përmes mekanizmit për 6 filtrash, të cilët secili prej tyre bën një punë, po themi, të rëndësishme dhe të ndarë nga tjetri, duke pastruar masën 100% dhe duke mineralizuar këtë produkt jetik në përditshmërinë tonë. Me vetëm 13.900 lek në vit, abonohuni në EcoSoft për të pasur gjithmonë ujë të pastër, të kulluar, të mirë, të shëndetshëm, të sigurt në shtëpinë tuaj, madje me shumë herë më pak para nga sa shpenzoni aktualisht për siguruar ujin në shtëpinë tuaj. Telefononi 067 40 40 504 dhe asgjë tjetër nuk do të bëni. Faleminderit EcoSoft, ne ndërkohë rikthehemi telefonatave në 04 2344 720 069 670 24. Alo, përshëndetje. Alo. Nuk kemi për momentin. Presim pak sekonda, ora është fiks 7:30 minuta, kjo është pjesa e dytë e programit. Ora juaj, alo, mirëmëngjes. Dale prit. Alo, mirëmëngjesi. Alo? Mirëmëngjes. Po. Duhet të bëj një pyetje, të lutem. Më thuaj. Se jetojmë jashtë shtetit edhe duam të dim datëlindja 58 në që mosh del në pension. Burr apo grua? Burr. Okej, okay, po Ezat lindja. Atëre, s'ka rëndsi, nuk ka rëndsi fare. S'ka problem. Më dëgjo pra, i dashur, mora vesh. Nëse është burr, burra dali në pension 65 vjeç. Më kupton? Ezat lindja 58. Burra dali në pension 65 vjeç, i dashur. Po. E kupton? Pra nuk ndryshon, për momentin mosha e dalis në pension për burrat. Për gratë po ndryshon. Kjo që çdo vit rritet nga 2 muaj. Është për gratë ajo, zotëri. Më dëgjon? As për gratë, po, për shembull gratë këtë vit dalin 61 vjeç e 4 muaj në pension, vitin tjetër 61 6 muaj e 8 muaj e 10 muaj e kështu me radhë. Ndërsa për burrat kanë fikse 65 deri tani. Deri tani kanë 65, diku nga viti 2030 ndryshon me nga 1 muaj, derisa të shkojë 30, derisa të shkojë 67 vjeç. Dakord? Aktualisht për këtë vit është për këtë vit dhe për shumë vite të tjera është 65 vjeç. Ju faleminderit shumë për këtë. Asgjë. Ju lutem. Hajde, kalosh një ditë mirë. Një ditë mbarë dhe për ju dhe javë të këndshme, 7:32 minuta, presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. E treta herë. Okej. Okay. S'ta prish punë. Alo, mirëmëngjesi. Largohu nga televizori apo radioja, të lutem, zotri, apo zonjë. Alo. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, po largohu nga televizori se po ja ishte fondi. Këto kufjet profesionale e thithin zërin, të lutem. E fika. Faleminderit. Dëgjoj tani, jemi në Tiri. Po. Po i marrim për një shqetësim, nga rruga ato grilit, deri se qishte, e ka zem, afërsisht gjysëm e rrugës me ferra. Po pati mundësi,
mund të tregoni në i... Po nuk, ato, nuk, nuk e pastrojnë, a? Ose kush mund të dëgjojnë në ta bashkisë që të pak në ta pastrojnë rrugën. E kuptova, në cilën segment, në cilin segment dhe njëherë? Në segmentin nga autogrilit dhe në sheqiste. E kuptova. Vitet e tjera, ka qenë problem, apo vetëm këtë vit? Po, ova për këtë vit është problem, nuk kalojnë dot me makinat pakën, janë gërvisun automjetet. Ja, kuptova. Mirë për cilin, faleminderit shumë për telefonat. Ditë mbarë për ju, kemi tjetër. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, urdhro. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Alo. Alo, urdhro. Po flisni, urdhroni juve. Duhet të flas me Klodin. Klodi jam. A, Klodi jam. Po. Si bëhet tine viteve shtesë që kemi punu mbi moshën e pensionit mbi 65 vjeç? Ka ndaj zgjidhje? Ke punuar dhe ke marrë pensionin apo nuk e ke marrë? Ja, kam marrë. Nuk ka zgjidhje dashur, nuk të llogariten për efekt vjetërsie. Nuk llogaritet. Vetëm nëse do kishit hequr dorë nga pensioni për sa kohë do punonit, shtesa do të ishte 6% për çdo vit. Nuk e kam vetëm me kam marrë pensionin. E po. Nuk bëhet. Jo, i ndërruar. Ato thjesht shkojnë në arkën e sigurimeve dhe përdoren për skemën. Faleminderit juve. 7:34 minuta ora, jemi live edhe në Instagram, në profilin tim Klodi Karaj, na ndiqni edhe aty. Mund ta shkruani për problemet apo shqetësimet tuaja. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, uleni pak zërin e televizorit. Alo. Unë dhe të pysh. Po ule zëri, e televizori më parë, të lutem, zotri. Të lutem. Po, invaliditetet, a shtonë a nuk shtonë? Në të shkuptim. Nuk e kuptova pyetjen, zotri. Imi invaliditet. Po mija, zëri televizorit, ka që vështire kje për ta ulur atë zërin e televizorit? Dë vështire kje për ta ulur? Më në 7.000 lekë. Po. A kuptor, o Klot? Të dëgjoj, po më thuaj pyetjen, cila ishte pyetja? Invaliditetet, a shtohen, a nuk shtohen? Po, me çfar rasti, pra? Me çfar rasti, pra? Po, më në 7.000 lekë, me ato 7.000 lekë, që të bëjmë, atë blejmë dritat, atë thamë bukë, është... E kuptova, po pëse pyetje, pëse të lindi sot pyetja, çfar ke dëgjuar, them do një gjë? Po, nuk... Me 7.000 lekë ku në maj lashe nuk më dalin. Po, kupto, pa aqë është ndima invaliditetit, dashur, pagesa. Nuk ja, është... Po, më shtoni 13.000 lekë, se kur ka qënë më përpara. A, tere, po, ma thuaj, pra, se unë të thash, pse po më pyet, me qëfar rasti, po, s'po ma shpjegoje. A, tere, për që është jene e paketës ndimës, si ajo e parë? Si ka qënë hajë me parë, si ushtohet 13.000 lekë, si përmej. Po, pra, do të shtohet, por nuk e dim se sa, në muaj shtator. Dhe janë, janë të përfshirë dhe invalidët. Faleminderit. Asgjë, të lutem. Faleminderit edhe ju për telefonatën. Presim tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëserdhë, i nderuar. Jam ai në gram si ai nema, e bëj një përgjigje jo. Për çfarë ma kujto të lutem? Që ta shoh. Për atë legalizimin e shtëpive të një lloj familjeve. Atje është një problematik specifike i dashur që nga shtatori do të shihet. Ma kupton? Është një problematik specifike cila do zgjidhet nga institucionit, paktën nga ajo që kemi marrë në përgjigje. Po. Dhe nga shtatori do të rishikohet. Ju faleminderit. Asgjë. Ju lutem, edhe ju faleminderit për telefonatën. Presim tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. E fundit, alo, përshëndetje. Mirë mbyllim, ora 7:37 minuta, 04-2344-720, 069-670-24, live edhe në Instagram, mirë mëngjesit gjithve. Kemi telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. E po tani, do shta u trëm nga e bërtitura. Në gjithë sesi, lërinja psikiatrisë të cilët kanë diçka për të thënë, ose në momenti kur kapni linjën të lirë,
Mund edhe të fliste. Thonë mirë mëngjes në Skype. Ka telefonat e ti? Mirë mëngjes. Ua. Alo, përshëndetje. Do flisni apo jo? Ora. News. Klodi. Fike, ule, radion, televizorin, çfarë është ajo? T'lutem. M'fal. E fika. Po, faleminderit. Pra t'ma nashtje livur, ka pasan për do fisha diabeti, shabonja, dizion. Ende asgjë i dashur. Të falenderoj. Tani jam e pushime. Shpresojmë nga shtatori. E di, është shumë e rëndësishme ajo pjesë. Sepse në fund të muajit bëhen goxha para të shpenzuara për të bler fisha. Dhe imagjino ka njerëz, ju vetë keni thonë, që e masin 3 apo 4 herë në ditë sheqerin e gjak. Atëherë, një moment ndërtim. Ju lutem bëni problem thotë riparimin e asfaltimit të rrugës Agim Prodani përballë Ministrisë Kulturës deri te në stacionin elektrik, meqense jeni afër jush. Shumë herë kemi përcjell flamur, por sa mirë do të ishte sikur. Përshëndetje Lodër, mirëmëngjes, çfarë është duke bërë kjo bashkia Kamzës sot me invalidët? Akoma ata 2 lekë si marrin, nuk na kanë dhënë. Ato 2 lekë që marrin, nuk ne kanë dhënë. Po pra shumë problem. Telefonata mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Me Klodin flasim. Klodi jam. Ju uroj për emisionin. Faleminderit. Desha t'ju pyes. Jam një verbër nga Malësia Male. Po. Kemi pas një problem në ligjin e Severin. Pra po medjet e vitit 2005 nuk nga kanë pas liguidu. E kanë marrë bashkit një ka një me gjyqet nërshme. E di situatën. O të shi, edhe ne kemi fitu 3 gjyqet, pra pëtën e kanë kësi në apel. Do të tjerë t'i kanë marrë. Në mërë pa metin e trite, tu 2007 i kemi liguidu. E kuto, po pa folur në gjykata apelit i dashur, edhe ne s'pun të bëjmë asgjë. Më kupton, faleminderit. Ju shpresoj të zgjidhet sa më parë kjo çështje. Përshëndetje, thot kur mund të filloj dokumentet e pensionit? Motra ime është datëlindjes 18/3/62. Atëra, 62 i bie 60 apo jo? Në shtator të 2023-shit. Ju falenderoj për përgjigje. Ah, okay. Shkojmë telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Ule zërin e televizorit, lutem. Mirë. Si e Klodi? Ule zërin e televizorit se un jam. Po. Më kisha një problem kështu për punën e pensionit. Po më thuaj. Që janë kem, po to vitet e kemi, për shembull, jeni kur del në pension. Ke qenë me kem nga sigurime shoqërore apo jo? Po. Atëre, po vite pune përveç pjesës së invaliditetit. Ja më dëgjoj pra. Sa vite pune ke përveç invaliditetit? Po kam një sa? 24 vjet. 24 vjet. Po invalid sa vite? Një 4 vjet. Të njihen të gjitha i dashur. Njihen të gjitha, po unë kisha dalë, do dalë, kam marrë kem, po tash ja njihen as njihen. Po sa po ta thash për që të llogaritet, po? Llogaritet edhe se ato vite pune, eh? Nuk llogariten vite pune, llogariten tek vjetërsia. Vjetërsia? Jo vite pune, se s'ke punuar. Por që si, janë... Vjetërsi përshem shtore këto? Po, shtore, nëse ke 24 dhe 4, bën 28. 28. Po nëse ke kaq, pra se sërdi sa i ke fiks, e kupton. Po, falenderit. Shtu, falenderit dhe juve. Ju pashim. Lexova njërë tomë tani, mos e lexojmë 5 herë. Okej, okay. Telefonata mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Urdhroni. Jam gjithë nga Laçi, desha ty se di çka Klodi. Po. Në shkurt, më ka ra hemorragji cerebrale dhe jam bënë tani. Mhm, si e tani? Me të medhe jam pa koka, po. Patëm fol një kemp, një pension. Dikush thot, e përfitot, dikush e përfitot. Po, nuk është me të thënë ajo tash, ajo është me të aplikuar. Këtë duke ndjekur gjithë... I kam bon gjitha, të... Okay. I kam bon gjitha dhe më kanë marrë para 2 mujsh, a nuk e di se ku më kanë marrë... Po? 3 mujsh më kanë marrë me WhatsApp. Po? Dhe... Presim të një, unë i pa punë jam... E di, ku janë dokumentat? Dokumentat janë në kembin e prorë? Po, në Tiranë. Okej, okay, duhet prisni dashur. Mund të ketë pak vonesë atje,
Por duhet prisni dhe vetëm a institucion ta jep përgjigjen. Se cili pasaj që thot përfiton, s'përfiton? Jo, jo, pa atë është pjesë ja, që të është më zdi në dini... Qfar? Ne... Dikun ku të rëka, si më dini... Jo, jo, fare, nuk mos u mundo fare për këtë gjë, thjesht ata do të asilin vetë përgjigjen. Rosh, falemderit. Azja, falemderit juve. 7:43 minuta, mi mëgjes telefonat në tjetër. Halo, mi mëgjes. Mi mëgjes. Ule pak zërin e televizorit, lutem, zotri. Falinderit. Jem një febrejt nga Luzin, Valli Gavajës. Edhe në kanë thonë që do i vetë këtë trobë i lek vjetar për subvencionin e grunit. Nëse, nëse do të mbile tani nga... Po, po, nuk është... E, kuptoj, po, pra, nuk është... Nuk janë dhënë akoma detaj se si do të procedohet, por kështu është thënë. Jo, akoma. Jo, akoma, interuar. Falenderit dhe juve për telefonatë, 7:43, sepse ashtu si kundre keni dëgjuar që do të është thënë, që do t'jepet diçka, nëse do t'kishte në një gjë konkrete, pa tjetër që do t'ishit informuar edhe ju. Me gjitha të këtu jemi. Telefonata, mirë mëgjes? Mirë mëgjesi. Urdroni, dashur? E jam ajo zonja që kam folur para 20 dite, për? Nga Mallakastra, për punën e pensionit, duhet të kisha filluar pension 1 maj, që janë dëfi në 1 janari 61. Edhe po? Për punën e emrit, më kryen një dokumentat, bëra prap, vajta u interesova dhe më tham që është aprovuar në parlament për të mos bërë gjyq. Po mish. Nuk është aprovuar, nuk është ashtu akoma tani në shtator, të ashtu unë ku do vetë të ankojmë, ku do vetë... Se kuptova, si është aprovuar, që mos bërë gjyq për problemin që ke? Po. Po mirë, shumë mirë, do të lidhin pensionin pastaj, kështu i bie. Po nuk po më vinë asë një përgjigje. Po mirë, presim edhe pak ditë se është dhe gusht edhe pastaj mbetemi në kontakt vazhdueshëm. Mirë dashur, do të pyesim ne pastaj. Faleminderit rrof. Faleminderit, meqenëse është rikthyer një herë. Si çështje dhe si dosje. Faleminderit juve. Ditë dhe javë të mbarë, ora 7:44 minuta, presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ule pak zërin e televizorit, lutem. Mirëmëngjes. Ule pra, ule. Ok. 04-2344, 720-069, 670-24, janë numrat e telefonit. Alo, përshëndetje. Ndjes. Alo, mirë mëngjes. Do flisni apo jo? Alo. Po mirë, dakord. E drejta juaj. Mirë mëgjes telefonata tjetër. Përshëndetje. Mëgjes. Urdroni. Me këtë po flasë. Ka kërkoni? Kërkoni emisioni këtu të ora njëzit. Ejo, emisioni jemi. Mirë mëgjes në ruar, Klodi jam. Po, atëve Klodi? Po. Mos të marrë kohë të tjere të përpesione, pa të shpërblimet dhe fëmijëve të nenat të... që ka linë një fëmi, ka në vajzën, ka një fëmi 4 mojsh, ka dhe një tjetër 12 vjeqë. Po? Dhe registrojnë gjëve civile dhe thot, nuk e përfitoni njëri vetë një mërni. Si ishte kjo puna me 12 vjeqë? Fëmija i madhë, është 12 vjeqë. Po? I voglisht 4 mojsh. Po? Po, merë 800.000 lekë. Si? Merë 800.000 lekë, nana. I e refuzunë, dhe... Arsyeja? Nuk të takon këtë për këtë, se ka qenë... Po jo për këtë, mos është, shiko, 800.000 lekë që nuk është pra të është, për, po nese, për, qëfar ju thanë arsujen? E zhjeri për tepsin, se kam patur në një martes tjetër të mine parë, po që lidhe dhe tjetë nuk e di. A nuk e di këtë inderuar, më duhet pysë, është rasti parë që e të gjoj kështu. Pra, dy fëmijët i ka me babalar të ndryshëm. Po. Po së besojt këtë didhje kjo se nëna i lindë fëmijët. Ku të di unë ajo të mora të ashtë më fëmijën e një. Jo, nuk e di, do të them kod, por do pyes. Rofshtë. Do pyes i dashur. Faleminderit për juve për telefonatën, me jetë edhe nipi, 7:47 ora, presim telefonat tjetër në 04-2344, 720 dhe 069-670-24, ne jemi edhe në radio në 96.7 MHz, dhe në live stream ora news.tv, për disa minutash dhe Instagram profilin tim Klodi Karaj. Kemi telefonatë e tiri, mirë mëgjes. Ule një zërin televizori se na nxorët gojen pas veshit me këtë ule zërin televizori.
Ule një zërin televizorit, ju lutem, zotria po zonjë. Aga. Ule zërin televizorit. Ule, ma. Faleminderit, ma. Lutem. Aga. Aga. Urdroni. Klodi. Klodi jam. Klodi, mi mëgjes. Mi mëgjes. Rrat parë të kërroj, për... Edhe gjatë të thikë i ke bravo të qofë. Faleminderit. Je nga gazetarët e këmë shafun nga kisha një bitë kanë gjithë me të njarën e djeshme të në rrëzë. Bonin për shqipe një këndërim jo i mirë, ati Teddy Blushit, ishte kështarën presidentit. Dhele dhe thot papi turpit, papi turpit, në në që të nimohet në këtë situatë, dhe qeveria për përgjësi për shqipe, dhe ashtu, dhe dhe të bënd e këra të rusët kanarës ishtë në 2018, në atë kanarë në 2018, po e palë president që ishte, dhe i dje, se nuk në rrëri. Në një keqë. Këtë kujti, në shto. Aha. Më falë, më thua një gjë që s'kemi politizuar në? Orda, e një gjëtëm? Më thua një gjë që nuk është politizuar në Shqipëri? Asni, gjithë politizumë, po, një keqë, unë e të dhe po dakoma, po nuk është kështu që s'duhet apo i qëtisë së është rasti i parë, çdo gjë politizohen, edhe të shtima që nëse vendosim kraun e djathë, o kjo është me të djathë, nëse vendosim kështu, o kjo është me edhe të shtima, e kuptonë që që ndodhë? Kërëdim, palë. Nëjse, më thuaj. Në të vjeqë, më bjen keqë, për situatën që është periudë të këne. Po dakor. Kanë një tërër, Edi, Rama, Berisha, Meta, janë tërë protagonisti që përçaj këtë popull. Po kështë këj popull që i ka votuar i dashur, pse duhet nga që disë? Si jo? Ua? Pse jo? E vëti në të këtë disë planë, palë të të nuk... O dashur, po nuk nga kanë ardhur nga kosmosi ata, nga... S'ka në ardhur me disje flutruze, këtu kanë qënë? Kanë nga Lega, ne... Lega që dera. Po, ne i kemi votuar, apo jo? Po, ne i kemi planuar ku kam vjedhur, ne i kemi planuar ku kam bërë pa drejtësi. Po, kur vrasën. Si? Kur vrasën. Çfarë si ka? Berisha ndjon pas këtij. Po s'ka lidhje me emra kjo i dashur. Mos më intereson asnjë nga këta tre me qira fjala. Më fal. As nga të katërt, as nga të pesta janë. Asnjëri nga profesorët. Sidomos Berisha nuk duhet të kem të. Po s'mund duhet fare të pis. Gamos me edhe Majdarin, Shokolodashin. Një se gjerë vetëm në gërdes. Po s'mund duhet fare dash. O dashur, po nuk më duhet fare këto për sa kohë un kam besim te drejtësia. Edhe si e përkërështë politizumë. Po më dakord, unë prirem dhe inkurajoj pa tjetër, ne jemi pushteti 4 dhe duhet jemi pro kësa gjëje, duhet të mbështesim punën që bën drejtësia. Nëse, mendimi, se cili ka mendimin e vetë, apo jo, së është të thënë që të bjem të dy dakord. Unë falenderoj shumë. Falenderoj shumë, Klodi. Në ditë të mbari, dashur, jetë dhe shëndet, telefonata tjetër në 04-2344-720-069-670-24. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, dashur. Kisha një vrejti të vogël për plasë nga Librazi, kemi lokal këtu për para, dhe kanë dirat bën peshk, pik peshk. A i bëndë mirë? Gjithë hajri, bëhet gjithë lagja ty. Pa diku do shkoj? Në një një tabi nga brënda, kanë dirat një tup të gjërë jashtë. Po si t'ja bëj, si t'a, ku t'a qoj atë avullin, ajrin? Avun ta nga brënda. Nga brënda, po si, diku të dalë lajë. Po diku të dalë pastaj, po akumulove brënda, të dalë jashtë pastaj. Të dalë drejta, jo të dalë, e kanë që të bëjnë jashtë, jashtë lokalit, o klodë. Po si, si ta bëjmë, bra, po si ta nëzirin, po? Si? Të verë kinte. Si të verë? Tani e verë filtrë ose mbeturina po fjedhën në lagjet. A, kuptohë, pra ndote dhe mjedisi në kuptimin e hedhjes mbeturina? Po, të është pra gabi. Kuptohë, jo, nuk e që, ndo një ankes keni bërë? Një ashtu sugjeri mja ashtu bëni bashkis Librazi, se nësa ashtu dëgjon njeri. E kuptova. Mirë, dashur, faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit, faleminderit. Edhe unë përshëndes. Ditë mbarë dhe javë të këndshme, 7:52 minuta ora. Jemi drejt fundit pjesës së dytë të programit. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes, dashur. Të shkop një javë mbar juve të stafit tuaj. Edhe ty. Unë desha vetëm një sugjerim nga juve. Po. Kam gocën e hallës, 59 vjeçë. Mhm. Është mallëdhënie pune.
çfarë moshe mund punoj ajo, do të thonë që ta mbylli? Sa të ketë fuqi? Pa ka shumë i dini ligjet. Sa të ketë fuqi, zonjë, s'është të thonë se du të ndaloj në i moment? 59 vjeqër, du të punoj të të e kap 61 vjeqë, apo 60 ditë pak? Zonjë, sa vjeqër është? 59 vjeqër. 59? Po e kujtë muaj? 59 vjeqë i ka bërë ajo, po, i bërë tashim me 7 gusht. Në gusht? Po. Gusht, 68 muaj dhe në pension. Të falenderoj shumë, zonë zotë i shnetë e jetë në ose 10 muaj nëse kalon në viti tjetër, ose 8 muaj ose 10, diçka e tillë. Do më thonë, do 2 vjetë e 8 muaj? Po. Shumë për imdi. Ose 10 muaj pra, se gusht, 7-orë, 8-orë, 9-orë, e 10 muaj dhe në zonë. 61 vjetë e 10 muaj. 61 vjetë e 10 muaj, të falenderoj me shpirt. Azje, falenderoj juve. Falenderit, presim telefonatën tjetër, mi mëgjesi. Mi mëgjesi. Urdro. Kam punuar 20 vjetë në kooperativë bujqësore dhe nuk më dalin vetëm 6 vjetë. Qëta forë në mund mjeku? Edhe njërë, nuk të dalin 6 vjetë apo të dalin vetëm 6 vjetë? Jo, më dalin vetëm 6 vjetë. Nga sa? Nga sa në total? Sa vite ke në total? 20. Po pse, çfarë të ka ndodhur me 14 vite? Nuk dalin tjetë. Arsyeja? Nuk e di, thotë. Shkoni te sigurimi shoqëror i dashur, pyesni për arsye. A nëse janë ndjekur me gjyq? Nëse janë ndjekur me gjyq, po ju lutem mos na thoni përgjigjen që nuk e dim se pse. Pasi në momentin kur aplikoni për pension, pleqëria në rastin konkret, dhe kur vjen përgjigja që disa vite nuk ju llogariten për efekt pensioni, ju jepet edhe arsyeja. Në rastin konkret vetëm gjykata mund ta zgjidh ose nëse është pjesë e listës miratuar nga Këshilli i Ministrave kohë më parë, duhet prisni, por ende nuk po bëhet asgjë edhe në këtë drejtim, pak të një informacione që unë kam. Telefonata, mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, dhe të këllëgjë. Urdra. Jam një qytetar nga Korçka, e kam marrë disa e. Po? Dhe përgjigje e fundit e gazetazë të tuaj ishte që nuk ka një përgjigje. Si ta kuptoj këtë? Po s'ka ndërruar, se unë, do më thonë, ne nuk kemi institucion që kemi në... po themi në arkivat tanë dokumentet tuaja dhe kemi të thjesht për të përgjigjur, mjafton të hapim dosjen apo dokumentin dhe kaq. Ne jemi media që me gazetarët apo edhe unë qoftë vetë në shumicën e rasteve pyesim në institucionet atje ku na paraqisni ju problematikën dhe institucioni na sjell përgjigje. Në varësi të kohës së institucionit për të na sjell përgjigje, ne ja u japim këtë të fundit. Kjo është. Që më thasi ta kuptoj. A e kam mbyllur. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, mëngjes i Klodi. Mirëmëngjes. Urem shnet, Klodi. Faleminderit. O, Klodi, unë një gjova gazetat dhe të shtonë të pensionet 3.5%. Kur i në pushimë? Si e dëgjove? Një gjova këto gazetat ke janje, shajtonë ti. Do të shtohen pensionet 3.5%, thotë. Po të shohim, në momentin do të shtohen shumë idej, nuk do bëni asnjë dokument. Po. Po, mirë, të njësha të menë, falenderit për respekti për telefonatë. Edhe ty falenderit për telefonatë, shkoj me tjetërën të fundit për këtë pjesë të dytë, në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Alo, mirë mëngjes. Alo. Alo, mirë mëngjes. Do flisni apo jo? Okej, është larguar. Presim pak sekonda, nëse nuk ka tjetër në linjë për këtë pjesë të dytë, shkupëtemi në... E kemi. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Mirë, flisni pas reklamave. Publicitet dhe rikthehemi në pjesën e tretë programit. Pas pak. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, nderuar. Nga e cega qa, sa o gazetari i miri i të mirëve. Ho, oh, lërë mos e pyet. Jo. Po. Më 13, më 15 të gruaja ime, vusi moshin e pensionit. Mhm. 62, 15. E, po se kam bushur tani, së 60 është. Po. E, po, grad dali 60, atere, është 60 vjetë tani, kur i ka borë 60 vjetë? Kur i ka bërë? Më 13 mars. Në 13 mars? Më 15 prill më falë. Prill, maj, qëshor, kori, gusht, ator, në tetor të vitit arshëm del në pension.
Në 15 prill të 62-shit. Në 15 prill të 2023-shit del në pension. Në, jo, më falë, prill, maj që shorë kori gushtator, në tetor të 2023-shit. Po, në tetor, e? Në tetor, 61 vjeç e 6 muaj. Dakord? Po. Faleminderit. Në ditë të mbarë, një moment ertil. Përshëndetje Klodi, doja të pyes, ja kam pothuajse 6 muaj në punë që jam aktualisht, por s'kam siguracione. Nëse i paguaj vetë sa lek kushtojnë. Atëherë ka një gjë. Nuk e di nëse ju mbajnë pas siguracione apo është kështu keni vendosur, por mirë është që të punoni i siguruar. Dhe ku duhet të drejtohem? Thotë mund të jepni zgjidhje, ju lutem. Atëherë nuk është standarde çështja e kontributit dhe të pagesës vet të kontributeve, sepse ato variojnë. Nëse ti paguan kontribut për pagë minimale, që i bie 320.000 lek të vjetra në muaj, kontributi është diku te 100-100 e pak mijë lek në mos gaboj, dhe për sa më shumë ta paguash siguracioni, po themi në vlerë financiare, aq më shumë rritet edhe pagesa. Por që minimale fillon me 100-100 e pak, nuk e di saktësisht se sa është, por kështu funksionon. Ndërsa një tjetër, më del me dy emra, po është tjetër, po e mora ke live, të falenderoj shumë, se kuptova. Nëse të del me dy emra duhet ta saktësosh. Të pyesësh të sigurime shoqërore, ndoshta je në kushtet e të zgjidhurit çështjes me gjyq. Telefonata tjetër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, zotë Klodi. Urdhëroj ndëluar. Si je? Mirë shumë. Faleminderit. Dëgjoj. Më thuaj. Jemi një grup familje këtu që banojmë anës Zaranikës, Elbasani, u kemi marrë dhe tjetër. E dimi dashur, dhe ne kemi përcjellat në bashki. Me në konsiderat, dërgoni një gazetar se nuk bëhet interes për një familje. E dashur, ka një gjë, nuk është, no. Ne nuk mund t'ju marrim në telefon që dëgjo, ne e bëm të kronikë dhe shikojeni, nëse nuk e keni parë, po ne kemi bërë pra kronikën, që të bëjmë? Unë kërkoj që ta vesh në që të zgjidhet këtë problem. Me dashur, po nuk është në dorën tonë për ta zgjidhur. I nderuar, unë e kuptoj sepse e di dhe e kemi parë. Para disa jave kemi bërë kronikë televizive për atë problem. A, nuk e di. Ka dhe një gjë tjetër pastaj. Nëse për çdo problem të ngritur nga ju, dhe kur them nga ju, e kam fjalën nga gjithë të tjerët, do të ishte që pas reagimit ton, duke filmuar situatën dhe duke nxjerrë në televizor, institucionet të ngriheshin me fadroma e lopata për ta rregulluar, disa mirë do ishte Shqipëria sot kuku. Unë të kuptoj, prandaj e që i vënë duke ato gjëra që ata nuk i zbatojnë. Po pra. Por nëse ke mundësi ta shikojnë çik me presidentin, ta sillin prap. Të premtoj që do ta sill prap. Ne nuk ju mësojmë se unë e di që Jo, po s'është punësuar ajo. I dashur, unë e di çdo thot përballesh çdo ditë me një problem. Po, kështu që okay, do të problem serioz. Të premtoj që do ta sill prap. Ana njerëzore, po patë mundësi që ta shoh. Të premtoj që do ta sill prap. Ti afi. Telefonat paralajmëruese të një personi. Alo, përshëndetje. Mirë se gjeta dhe unë. Ja, Nertili i bën nga këto. Dëgjove ç'të bëri? Ashtë Nertili që më humbur. Ç'a ti themun domo? Ëh? Ç'a ti themun? Nertili që më humbur si gjithë ushtar, si televizion. Faleminderit. E vetëm gjë që kam ato është se pastor. Që të çfarë se? Edhe një se të dëgjoj keq, dëgjoj me shkëputje, lëviz pak, lutem. Se di. Ndoshta nga që se di, kur vjen puna që dhe t'jesht në paritan. E kuptova. E më mirë. Ta si me fjallë, me thonë drejtën në klub, u gëzova jashtë pasë për atë atletën. Luisa Gegën. Fantastike, meriton një bravo të madhe. Dhe kërëvepër. Kërëvepër, përtet. Që ka ecë vetë, me punë, se për tjetë për shtetin, s'pyt për sportin. Fare. Po. Asi dhe njyra, nuk kam lidhje, jo këta, jo ata, jo... Po, jo më... Ashtë do me ditë. Qartë. Ta si, lajmë të i mirë, mëzumë. Pa tjetër. Pra e të kumë botën që ka njës me këllushëm Shqipëria. Ty veni vogër, gjë njës të mdhej. E vërtet shumë. Si që pas në rasi ku që e pandemija, që asë ose disha, nuk e disha ti, që ku do në botë, kishe shqiptar nga Japonia deri në Australi, me doktor për doktor
Të zotë, jo. Po, po, po. Edhe për të bërë tjetër. Pa tjetër, po sigurisht. E po problemi është që s'kemi doktor këtu. E pra. Shu që unë mendoj të bëj një gjash mulkus dhe po vidoj vetë të bëjmë doktor. Po ka, mirë do ishte në fakt. Shumë mirë do ishte. Si, kam, po pat... bëj frit e ty, nuk e di sa jenë vjeniti. Filloj kafenati i o shqiptar. Po, e di. Ku të shofim, ola? Te të vëshoja. Ke kusht të vëshoj, ola? Që të vëshoj, ku? Po, ne pa ku dhe nuk marim në... Klodi. Urdra, e di. Sëpse dhe që punë reklame, por unë ka bo pakesën, diku, me shu për pa neshet, gjithë kje për pa Tironën, edhe për rizonin e tili, nuk të sutohet. Po, mi mëse, kundështari e ndje kundështari. Shikur ishin, ku? E drejt. Me qarë është jo, edhe sport me të edhe dhe vëlla. Ne zdo shojë më komtare në ty të të ndeshe kampionati. Po, ku, si të dhe? Ja? Se të shi njëri u ka që e shojë. Do përshtatemi, qarë në ra ne se përbaluam. Jo, ka një lajmë i mirë ishte, se më kujtu vitet parë në dhjetë, se e ipte Radio Tirana, me qërë, e ipte radio. Po, normal. Edhe, nuk e di, këtë regionin në këtë tjetër, do në ato që analistët e futbolit, zdi që a diskutohë se si që i parë neshët. Shë që e misioni me fundë. Me fjallë, edhe për sportin, në nga, një që për së të gjojë këtë bëshkë qyshët, o për t'i kanë të me kullushën, që në gjithë jetën, po, edhe ke sportet do në me heqë. Pa, bra. Sa temë, nuk e di, të shikë të problemet janë dyshë, se të fukalik ka shku, kus ka shku, gjënof, dhe armikve pas, po, po. Gjënaf që më nuk ka gojës, por, normal. Ashtu, për mos me zjatë shumë, respekt dhe... Falinderit, dashur. Jeni me kullushëm. Falinderit, fala shumë. 87 minuta ora 04 2344 720 069 670 24. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Jam një person që jam i interesuar për data porta që kam thënë para një javë. Raporte për çfarë? Si kam dërzuar te kompania për të shkuar me shoqërorë pas. Po çfarë thot kompania, zotri? I ka dërguar? Ja, thotë i kanë nisur. Nëse i kanë nisur, s'ka shans mos kalojnë lekët i dashur. Sa ne kemi pyetur dhe na kanë thënë që të sqarojë te kompania nëse i kanë nisur apo jo. Faleminderit. Asgjë, të lutem. Presim telefonat tjetër? U largua. Ka shpejt 88 minuta, kjo është pjesa e tretë e programit. Ora juaj edhe për ditën e sotme. Numrat i keni të afishuar në djathtë ekraneve tuaj, i themi mirëmëngjes telefonatës tjetër. Alo. Përshëndetje. Alo. Flisni, ju lutem. Alo. Mirëmëngjes, zoti Klodi. Mirëmëngjes, zotrin. Urime për emisionin. Faleminderit shumë. Unë isha të qasë për këtë pjesën e nimës ekonomike. Para 2 muajsh më ka lindur një BB3. Po? Dhe se kam nëzirë një ligjë që shtohet të batë dy fishke pjesën e nimës ekonomike. Ashtë të vërtet? Jo, si e ndimës ekonomike? Për ndimë ekonomike nga bashkia? Po. Nuk e di ku e keni gjuar këtë, zotri? Po, mu më thanë që të takën një okay. Manë ekonomike. Nëse ju kanë thënë kështu, prisni të bëhë dy fisha dera. Okej? Okay. Faleminderit, ta kesh me jetë. 04-2344, 720, 069, 670-24. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Flisni, lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jam në Elbasani. Po, urdhoni. Kam një problem. Ulë zërin e televizorit, lutem. Po. Po. Ka dalë gruaja në pension, fillosh 66 muaj kur sa ishte në atë kohë. Po. Edhe dole dy herë, bërën edhe gjyk, pëse së ishë në regullë ato pizet e punës. Po? Një ato diferencë e kësaj kohë, kur dole në pension nuk e dhani, dhanë vend 2 mujë. Thashëm, pëse se hipet? Me ligjë du t'japsh, kemi edhe zimë, thashë nuk hipet. Edhe njerë, por se nuk dole në pension në kohën e caktuar?
Dole e në pension kone të tuar. Po, ju lidh pensioni. Po, ju lidh pensioni. Po, dhe, o, bon qatë diferencët tjera që dole në gjyqë se nuk pagoj edhe më të që kishte pagur, jo, dite punë si kishte tjera. Po, sa ko kishte kaluar nga momenti që kishte dalë në pension deri kur u dha vendimi nga gjykata? Po kjo, na gjykata dha vendimi mur pensioni, po kjo... Edhe njerë, po jo prasëm... ...dy vjetë poje. E kuptova. E para, pagesat e prapambetura nëse vërtetohen, llogaritë jepen deri në 3 vite. Por megjithatë, kjo varet edhe nga vendimi i gjykatës, ë? Kështu që duhet parë kjo gjë. Gjykata s'ka lidhje me atë. Ai më tha mua ke për 40 ditë i ke kërkuar gjykatë. Po mirë. Atëre, i dashur unë. Unë jap sa vetëm 2 muaj thonë se kam udhëzim që prapambetrat nuk merren. Po mirë, po mos e thoni me kaq bindje që s'ka lidhje, se unë nuk flas kot, ë? Son po them që pagesat e prapambetura, kur vërtetohen qoftë edhe me gjyq, merren deri në 3 vite. Por këtu luan rol dhe gjykata, dhe për ta vërtetuar këtë dhe për të pyetur të sigurimin shoqërore, më nis vendimin e gjykatës që të pyes pastaj. Jo, unë i çon gjykata apelit këtë dokument. Faleminderit. 04-2344 720 069 670-24. Ora është 8:11 minuta. Jemi drejt për drejt në këtë takim të parë të kësaj jave, data 22 gusht. Alo, përshëndetje. Mirë mëgjesi. Alo? E mbyllim në titë se u lodhëm duke thënë alo. Presim pak qaste në dy numrat e kontakti që i keni të afishuar në të djathë e ekraneve tuaja. Alo, përshëndetje. Mirë mëgjes. Lodhja mirë. Si e lush? Mirë ka dorë, zëti. Më bëjë qefi. Po s'kje shesh, a bëjë pëshesh mërë këllet? Më bëjët në tasë. A? Bëhet në tas, them. A, bro, po ti. A dhe këta, po vjen do në sahan. Pësheshe të në morë burba, që qenë të bo. Pse gjenë, pse da gjenë vëbek, qartën, prishën, kanë prish usina, kanë prish fabrika, kanë prish dhe zjo, kanë lënë popin për hangër. Ata inxinjirët e huj kanë arde i kanë bëmër këtës. Kua në vëmë spiru në usë, ku jone të kjonë. Se inxinjirët e huj e kanë bëmë vëmën dolë, se këna bona. Pa mi, ata nuk, ata inxinjirët nuk jetojnë sa Shqiponja, ata kanë ikur. Pa ka lënë letrat, se ka lënë skicat, ka lënë mortat. Nuk ka lënë, e? Do më thënë, bota s'ka sekrete, po thua ti. A? Bota s'ka sekrete, po thua. Pa vjene zjarë qypa ton, vjene zjarë qypa ton. E kuptova. E kuptova. A ishe gjelosha të rrinë, po të... Unë, shikjo, kam kënë ushtarë, më kohar Petri Dumja, me më vizitu, me tonke, me dja gatsh në zonë. Kush është Petri Dumja? Pa, stramet. Se ka dek, e kanë përshkatu këta. A, e kuptova. Shefi shtabit përgjithësur, në vezë unë i Veli Lapa. Veli Lapa. Sa mura me, sa mura me, bërti, nënë më sëllaj, nënë se dëtë sëllaj, nënë se dëtë vrësë. Bo në ushtarë tjerë shqiope, më së të vizë të se të vrësëmë. A, e për të du me shkaj, kur hipin kuali, kuali një mojta unë. A, i të ligjme mojta të herë kuali të përdoret, ushtari të mrojt ton armatimin e zalherit, jo mërë këllet pak. Këta i kuat me poshtësin, apo unë mërë këllet, për nuk i ratë zëtë me bërdit, po unë kam bërdit që isha dit, po. Apo unë e që ta nuk njën me bërdit, ta. Ta talat vrasin, talat mysin, ta të pusin edhe në poset, ta s'njën gjopë abo. Se i kanë bok, te i kanë shkuat, dhe i kanë kutë dhe në poset. E, kuptaj. Halë t'i gëllushin. A kanë huk, pashaj pa duk. Ja shton kjo që krysur. Se këta e kon vetë punën dorë, e qarsin, e gadisin, e qarsin, e gadisin, ne e naloni shtu me bërtit si qatë kotë, si qatë hekra. Okej. Okay. Jo, frifë zoti mërgjët. Faleminderit Lush, edhe ty. Në ditë mbarë, presim telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Mirë mëngjes. Këta mbyllin fare dhe telefonin. Alo, për shëndetje. Alo? Për shëndetje, djo. Ule zërin televizorit të lutem, i dashur. Unë dosin, se së mundë vesh, një me i kjesh para. E kam në institutin në Tiran, e kam quë, e kam 5 mund që gruja nuk mërë pension. Mi gjithë mërë pensionin, du të mërë pensionin pak, mi e të para metmet. Për që që shorë, rri dosin e tjetë nuk mërë do pensionin. Se, arsyeja? Që prill, maj, që shorë, gusht. Pra, në momentin e hapjes u gjyqi, ju ndërpre dhe pensioni, për thua, për jo? Por nuk ka gjyqi e burë se që e në gjukata perit, të prish. Do një ligjë skurt, që të tipën, edhe unë bëna kjo lajmë aty dhe dërgoha letën kje sigurimet që unë dosin institut. Po ti më the hapa gjysh pak më herët i dashur.
Ai gjyq tjetër, ai gjyq që dolin pension e atë kohë, ka 5 vjetë që ka dalë pension. Se këtë, si e ka emri zonja, zotërisë, nuk e mora vesh fare. Bukuri? Rrit dosja. Po emri babaj, okej, okej, kuptova, emri babaj. Vasil. Vasil. Faleminderit për telefonatën. Shkoj me tjetrën. Alo, përshëndetje. Po s'lejohet dy herë i dashur, po e lam për arsye se nuk u morën vesh për këtë gjë. Alo, përshëndetje. Alo. Alo, Agim Leka jam. Mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Agim Leka jam nga Librazhi. Po. Më kanë vjedhur tokën 100 vitin 2000. Kush ta ka vjedhur? E ka vjedhur komuna bashkë me zyrën e rrisimit Librazhit. Po ishte jotja që thua ma vodhën? Toka ishte imja. Me çfarë dokumentash? Me dokumenta korrigjim tapish, korrigjim hartash, ku donë se e shoqja doktorit punonte në komunë. Po. Ishte komunë atëherë në fillim. Ku donë? I dashur, kush e ka certifikatën e pronësisë pra të pronë? Certifikatën e pronësisë janë ndryshuar komplet. Si janë ndryshuar? Janë korrigjuar. Okay. Me tapi, me harta korrigjimi. Kush e ka pra? Kush e disponon certifikatën e pronësisë asaj prone? Asaj prone po. E disponon se fermale dhe zhdileka. Jo juve pra? Jo ne, po toka është imja. Po si është juaja pa certifikat pronësie? Është me certifikat pronësie se mund kanë hedhë në vend tjetër. Si në kanë largur fare nga lagja. I dashur, ajo pronë, ajo pronë specifike tani kur ta kanë marrë. Kush e kishte me certifikat pronësie? Sepse kjo ka shumë rëndësi. Si, e kam pasur unë. E ke dokumentin, certifikatën e pronësisë që e ke pasur ti? E kam unë në dokument, po mua më kanë hedhur një numër tjetër, kanë rruar numrin. Po mi pra, edhe njërë. Si, sepse o e ke, o nuk e ke, se të thuash e kam unë dokumentin, por ma ka ndruar dhe thuash që se ke atëherë. Dokumentin, certifikatën e pronësisë, a e ke sot për atë pronë, qoftë edhe pse është e vjetër, s'ka rëndësi. E keni apo jo? E kam gjashtën, kupton? Faktik, unë kam në hartë pesën. Po? E kam 20 vjetë që e punoj e ha, kupton? E shberë plan vendosje. E kuptova. I dashur, nëse keni pretendime të kësaj natyre, këto i zgjidh vetëm gjykata i nderuar, më kupton? Kemi shkuar në gjykatë. Okej. Çfarë ju kanë thënë? Edhe janë dokumentat në prokurorinë e Elbasanit. Kupton? Okay. Edhe alas kemi marrë përgjigje fare. E kuptova. Duhet të pyes një herë pas herë, i dashur. Faleminderit shumë për telefonatën. Doja një mendim thotë nga ti për problemin që kemi në fshatin Zarr të bashkisë Konispol, doktoresha e fshatit me banim në Saran na vjen në punë në orën 9 ose 10 dhe ikën 12:30. Okej, okay, shofim. Tu çmaku të bëjt fale, valla. Shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Mirëmëngjes, Lori. Mirëmëngjes. Ju ndjekim vazhdimisht. Shumë faleminderit. Të ditë po thuaj edhe të vjen respekt, po do të jë vretje të vogël. Bëje. Të madhe. Në çem gazetar, po. Ju kini një etikë, besoj. Po pa tjetër. Pa tjetër. Jashtë etike, unë shikoj dhe dëgjoj njerëz që ju marrin për ditë edhe të njëjta gjëra. Cilët për shembull? Ja, lush-lushi, çeshi lush-lushi. Okej, atëre, më dëgjo pak tani. Po. Ai nuk përfaqëson të gjithë njerëzit, përfaqëson vetëm veten dhe është një. Më thuaj tjetër, kush merr për ditë? Ora të kuptoj që. Jo, se më the njerëz, i dashur tani, po e the një gjë, çoj deri në fund ose tërhiqu. Unë e qoj, jo nuk të rikja. Okej, okay, pra, qoj. Lusht të shi për ditë me ty, asë si ku të tjetër, përgjës. Tjetër, tjetër. Orët e tjetër, të shi ata. A, tani jam më the njërë, zi dashur, se thua dhe etik, tani mos e shkel, tjetër, më thua e mërë tjetër, kush është do ditë? Mirë, të lutëm, unë jam gazetarë dhe nuk jam politikan. Ka lidhje kjo me gazetarë për politikani, dashur? Për ditë dëgjoj njerëz, cilët? Jo, s'ka shans të përgjithshëm. Janë të gjithë persona të cilët marrin çdo ditë për nga një hall të ndryshëm. Dhe nëse ke të përditshëm, i thuaj, siç e the. Po ja. Jepi. I pari është lush-lush. 1. Tjetër, i dyti. Të tjerët janë. Ku i ke? Po nuk i kam më. Po nuk je, sepse janë të përditshëm i dashur, prandaj s'ke. Jo, jo, të përditshëm. E po nuk janë pra tani. Po më beso që janë. Je gazetar i mirë, më sa kuptoj. Ore, faleminderit, po nuk janë të përditshëm. E para e dyta nuk është kriter kjo, njerëz, se ne s'kemi çfarë bëjmë njerëzve, se njerëzit ta janë, ë. Kuptoj, po. E dyta, edhe ti, edhe zoti bashkim që është më i vjetër se ti. Po, edhe. Edhe atje për ditë të njëjtin travaz, të njëjtin
shkollu nuk e marr vesh. Me sa di unë i dashur në televizionet e tjera janë të njëjtët njerëz sepse flasin për politik. Dakor? Politik po. Ashtu. Dhe në emisionin tim nuk gjen dot të përditshëm telefonues, s'ka politik këtu i dashur. Janë çdo ditë nga një hall të ndryshëm specifik. Përveç Lushit që, okay, dakor, s'ka ç'bën tani në këtë orë dhe merr televizionet me radhë. Për tërë është një vlerë madhe këtë një politikë. Dakor pra, dhe për sakos lëvim politikë së mund tjenë të njëtë njërës çdo ditë. Me gjitha to, më falë. Jo, nuk ka gjë, inderuar, nuk është kusht, i dashur, më të gjë pak, edhe 100 u bëfsh, atere, nuk është kriterë që njërësit mos marrin për ditë mëse, ka që njërës janë, më kupton? Nuk është kriterë, po adhe të ashtë. Sepse, po një person është ai, inderuar, ti më sfidove mua më the njërës dhe tani më thua vetëm një emër, më thuj tjetër. Thuaj ai që flet për këtë. Tani të lutem i dashur, themi, sepse kjo është gjë që duket, më kupton, nuk është gjë që s'duket. Okej, faleminderit dashur, mos na harxojm kohën me gjëra që nuk qëndrojnë. E para, e dyta, nuk është kriterë që një person telefonoj sot nuk do telefonoj nesër, sepse po të jenë të 70 apo më shumë telefonues, paktën aq është mesatarja ditore e atyre që na ndjekin. Për 6 vitesh po të jenë 70 të rinj bie del Shqipëria me 1 miliard banor. E kupton? E rëndësishme është që njerëzit qarkullojnë kuptimin e telefonatave çdo ditë dhe të dominojë pjesa që telefonon për herë të parë ose një herë në 5-6 ditë. Por nuk është kriter edhe të telefonojnë çdo ditë, çdo më thonë. Telefonata më mëngjesi. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëro. Ne jo kisha problem, unë ja abonuar kjo Alt Telekomi. Dëgjoni? Po, dëgjoj. Edhe ky e ka ik të gjithë stacionet e klanet, ku unë me këte stacionet Alt Telekomin kam i kontrat 2 vjeqare. Si ka ik të gjithë të stacionet e klanet? Qëta se muni dashur? Po t'isha unë përfajsua si kompanisë, da kësha reguluar. Shko atje, zëtri. Falemderit. 8:22, jemi drejt fundit pjesës 3 programit. 04-2344-720. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Më tha një sekund, Klodi. Po, Klodi jam. Klodi. Po. Bora që pari në telefon, unë ideja ime e si ku vetë një pyetje. Unë kisha një problem tjate, ka mund si të u shtoj? Po mi, hajde se po e bëjmë një përjashtim, urdhëro. Jepi, pak shpejt, lutem. Po më kalin du nuse djali, po bërës njëti rreth 4 vjetë e gjysëm fejtë. Po. Edhe se ka marrë akoma 5 vjetë e në bashkë. Duhet të shkoj të gjendja civile i ndërruar. Po kemi varë të gjendja civile së mërëdhësh. A ti duhet shkoj një të pyës njërë pas herë i dashur. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe unë për telefonatën, ora 8:23 minuta, përshëndetje, jeni më të mirë, faleminderit. Respekt edhe për ju, sa shumë mesazhe. Alo, përshëndetje. Me Klodin kërkon. Klodi, jam ule pak zërin e televizorit, të lutem. Po. Alo. Po, urdhoni. Klodi, se po jam mirë dhe dhjus nga Lezhë. Urdhoni. Po, të jam të fësportit. Po, në kanë hekë markete, s'kam bat, në Shqipëni s'kam pa, kam pa nëse të botë. Po, pra. S'kam du nëse të botë. I kam bërë për shkuar stadium. Ha, ba, për i Lezhë me shkuar stadium. Jo, e burë më që ditë. Së ditëm se dhe? Tanë botë në Shqipëni në të rezerat, Shqipëni në Shqipët. Po, pra. Edhe paguim që të mojnë, nekëm për televizorë, jo për të uinë, për televizorë shqiptarë, që të mojnë paguim për minek të shqiptarë, shumë për bëllë janë për personistë. Pa, mimo, një mimo janë gjitha ta njërës. E kuptova, të drejtë këtë dashur? Pa, shumë dhe zhja me hanë shtaj punë. Në larë pa pasportin. Falemderit për telefonatën i dashur. Përshëndetje Klodi, si ka mundësi që njerëzve u ka hyrë zilia thot, pse ju marrin telefon? Se di Ridvan, ç'të them. Mos ndoshta duan të vinë këtu, të më zën vendin, bëj shaka. Telefonata, përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Urdhëro. Dua të bëj një pyetje për këto tokat në bashkinë e Sirit. Po. Kam aplikuar për certifikat postie. Mhm. Dhe kam 4 muaj, s'kam marrë një përgjigje për konfirmim në dhjembri. Si keni aplikuar, vet apo me noter? Vet. Në Ilbeni? Para 4 muaj. Të Ilbeni? Në bada direkt, të nëndë nga Adisa, në ku ishe hapur Adisa. A, ishin hapur atër? Ja, kuptova. Qëfar ju kanë thonë, ali? Keni pyetur gjatë sekë? Keni pyetur?
Keni pyetur gjatë kësaj kohë apo jo? Kam vajtur, kam pyetur, po më kam thënë duhet bësh një kërkesë. Po. Po bëje. Të bëje me shkrim. Dosja. Bëje me shkrim i dashur. Me shkrim nga posta. Po, do dërgoj me postë. Dhe bëhet shpejt ajo, pa mëra. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Për telefonatën, jemi drejt fundit pjesës së tretë. Në 04-2344-720 069 670-24. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mjesë. Mirë mjesë. Jeni. Mirë. Një gjë vetëm desha të pyesë, në gjohat gazetën sot Panorama, por ne këto 3.5% që rritëm pensionit... Nesër dhe ja usjeroj se cilat kategorijat, okej? Okay? Pra, por ne invalides, më jam invalid pune, për shumë. Nesër në mjesë, në gjëja e parë që do bëjmë është kjo. Po, shumë falënderit. Falënderit dhe juve. Shkojmë në telefonatën e fundit për këtë pjesë të tretë programit. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Ule zërin e televizorit, lutem. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, zotrim. Urdhëroni. Ju uroj për emision. Falënderit. Kemi një problem me aktin e marrjes tokës në pronësi. Uh-huh. Është problemi mbartur që nga fillimi nga ka ndruar numrin e parcelës. Unë e kam formularin numër 6. Është me kufjetar. Nga flisni ju? Më gjoni apo ju? Nga flisni ju? Unë flas nga Italia tani në këtë moment, po okay. Jam banor në Flor. Po, si ja ku ndruar, do më thonë, se kuptoj? Tani, unë kam marë aktin e marrjes tokës pronësi dhe formularin numër 6 me kufitar. Po. Kanë bërë një tjetër sim dokumenti dhe unë nuk figuroj më në atë parcel, figuroj në parcel më lartë. Në kadastër keni shkuar? Po, kemi shkuar, i kemi bërë gjitha, i kemi... Qëfar ju kanë thënë për këtë ndryshim? Duhet ta bësh gjyq problemet e kësaj. Ke letra aty në Itali? Jo letra italiane, a ke dokumentet e pronës, po them. Dokumentat i kam, unë i kam në Dominikan Shqipëri. Dokumentat mund t'i marr me fjalë që të. Merri me foto dhe minist në Instagram ose në Facebook në emrin Klodi Karaj. Po. Dakor? Okay, shumë edhe mbetemi në kontakt. Faleminderit juve. Shkojmë publicitet, pas pak rikthehemi në pjesën e katërt dhe të fundit program. Jam në Gjergjës, po. Si? Gjergjës, jam në Gjergjës. Po? Desha me ditë, vetëm 13 vjetë punë, kam nërmorë jam. Jo, i dashur, nuk mjaftojnë, duen jo më pak se sa 15 vite punë. Ose kontribut. Faleminderit. Të lutem. 8:31, telefonata mi mëngjesi. Uleni pak zërin e televizorit dhe flisni, ju lutem. Alo, Klodi. Urdhëroni. Jam një qytetar nga Kavaja. Mm-hmm. Jam 79 vjeqe. Po. Duat fyrsht të më fjarësh për diqa. Pa tjetër, nëse mund. Po, so, të përndjekurit politik që digjovan ku 50.000 lek. Ku shë fiton? Unë mund të vdek burri, jam 79 vjeqe. Qërë si ka, dërgoj një dokumentit e sigurime shoqërore të dashur dhe ata bëjmë vlerësimi pastaj nëse jeni pjesë e kategorisë përfituese apo jo. Okej. Okay. Nëse kam Çupën Çërsi ka, mund ta dërgoni. Okej, çërsi ka zonj, dërgoni dokumentet e sigurisë shoqërore dhe. Po, aty ku ke aplikuar për pensionet, aty ku ke aplikuar për pensionet dashur? Po, në Kavaj, aty. Në Kavaj. Faleminderit. Okej. Okay. Faleminderit juve për telefonatën. Në pritje të tjetrës, po e kemi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zotri. Po, doja të komunikoj që kemi Klodin. Klodi jam. Pri? Po, Klodi jam, përshëndetje. Flisni. Alo, po Klodi. Po, urdhoni, Klodi jam. Dhe gjo, unë të thoj që kam dalë në pension në vitit 2012. Edhe kam 27 vite punë. Mi bërë në konë nga vitit 2007-2008, u hoqë ajo, kush që shem vitit mbi vitit e pensionit, u hoqë dhe u vendos pasaj në vitin në 2015, unë kam dalë 2012, am takon ti marat? Ti ke dalë 2012, jo? Po. Sepse ata që kanë dalë para 2014, kështu ka funksionuar. Është thonë që do të regulohet kjo gjë, por mbete për të parë se kur. Okej? Okay? Po, më takon që ti marat ta? Në momente që do të dalë ligji pa tjetër.
Po ligji ka dalë në 2015 jo, u rivendos. Jo, jo. Nëse po thua për ata të cilët kanë dalë me, pra, nëse kanë pasur më shumë se 35 vite punë dhe nuk janë llogaritur, nuk ka dalë kjo. Nuk e di këto dhe unë e di që ka da, u vendos 2015 ajo dhe shumësohesh vitet me një koeficient 0.6 po pra, e vendosës atje. Jo, jo për ata par a 2015, zotri. Faleminderit. Megjithatë, nëse keni ndonjë pretendim me letër të sigurimeve shoqërore dhe ju sqarojnë ata edhe zyrtarisht. Telefonata tjetër, mirëmëngjesi. Alo? Flisni ju lutem. Presim pak momente. Alo, përshëndetje. Alo. Flisni ju lutem. Alo. Përshëndetje. Si keni jeri, jemi mirë do. Mirë shumë. Jemi mrekullueshëm. Faleminderit shumë. Ja. Po. Alo. Po flisni zotri. Do flisni apo jo? Po flisni pra. Flisni. Desha me të bëj pyetje. Patjetër. Patjetër. Po ule zëri televizori se më përgjigjesh me vones pastaj. Ule, të lutem zotri. Po mirë. Ule, pra, ule se, kret, pra, ule kret se nga drosh. Po. Më thuaj. Unë jam 70 vjeç. Urdro? E një ditë një program që diskutohet me shumë njerëz. Am takon pension social, se kam shkru këtu emnin tënë, numërin e tënë. Po. Nëse... Ku mund të kërkoja, si mund... Pra, nuk jeni në pension. Pra, ju nuk jeni në pension. Jam pension. Jo, po nuk është pension. Po jam bërë 70 vjeç. E di, pensioni social është për ata të cilët nuk kanë pension pleqërie për shkak se s'kan vite pune. A, pra, nëse një person ka më pak se sa 15 vite pune dhe s'ka as mundësi që të paguaj, në moshën e pensionit, kur bërë 70 vjeç me një pension social. Falem dhe shumë për idej. Falem dhe juve. Ditë mbarë, jemi në 20 minutat e fundit programit për ditën e sotme në 04-2344 720-069 670-24. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Ku është kjo foto e Monertil? Ha? Ku të varian? Po ku është? Po, kam qënë. Shumë bukur. Pse themi do, së më reklam. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Flisni, lutem. Alo. Do flisni, apo jo? Jam Alinda Pironi. Edhe njërë të lutem? Alinda Pironi, nga qatish. Majlinda? Po. Po, më thuaj. Të dëgjoj me shumë dërprerje, dashur, e? Prishët. Të dëgjoj me shumë ndërprerje, lëviz pak nga ty ku jesë skavall, të lutem, zonjë. Po. Po. Në tonë, vjetë, zonjë, nuk të dëgjoj, kërkën djesë që duhet të ndërpresim, nëse i përdor këto mjetet rrjetet sociale, më shkruaj në Facebook apo në Instagram, në emri Klodi Karaj, dhe ma thuaj aty problemi. Ose në telefononi më të dytë, apo nesër nëse nuk e kap do të linjën të lirë. Telefonata, mirë mëngjesi. Alo. Alo. Më duke si më zë, më duke si fëmi. Alo, përshëndetje. Ajajaj, po mirë tani. Ok. Ok, falinderit. 04-2344-720-069-670-24. Ola, 8:37 minuta dhe presim telefonatën tjetër. Mirë mëngjes. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, dashur. Faleminderit që po komunikoj me ju. Nësi imja. Lutem shumë, kam problem për të i Albania. Mhm. Ule zërin e televizorit, të lutem. Po. Edhe nuk po marr një përgjigje. Për çfarë ke aplikuar në Albania? Për shtesën e korrentit. Për? Aha. Për... Kur keni aplikuar? Kam 4 muqja. Zoj, po shikoni njëra ty, sepse ka një opcion aty që, ose një shkrim që thuet dokumentet e mija. Shikoni mos e keni marrë aty përgjigjen.
unë kam marrë përgjigjen e më kanë thonë është negative, por okay, që përgjigje negative nuk ka asgjë të shkruar më tash se për çfarë. I marrë në telefon, nuk... Me kë jetoni ju, zonjë? Vetëm me bashortin. Po pse keni aplikuar? Në emërtuar është kontrata energjisë? Jo. Prandaj se fitoni, zonjë? Është, jo, është në emër të burrit. Duhet të aplikoj ai? E ka, ai ka aplikuar, pra. Po, po ju thatë unë, tani... Jo, jo, po ne dy veta jemi në shpjevur. Po dakord, po unë... Në emërin e ati është aplikuar. Në emërin e ti, po, vetëm atë jetoni në certifikat, mos keni fëmijë në ngarkim. Jo, s'ke. Ta ardhurat jenë vetëm nga pensioni, apo është në njërin punë? Asë njëri të dy janë në pension. Çudi e madhe. Para nga jashtë, ju vinë në emër tuaj? Jo, s'na vinë, se kush na shërë para për jashtë, asë për imarin mërë bjeve, shëtë pension që a kema. Të themu, zoj, aplikoni prap. Mund të aplikojmë prap? Pa tjetër. Ska rrugë tjetër e dashur. Po tash këta ti Albanët, si nuk na japin një përgjigje të paktën kur ti marrim telefon, sa ti s'na pret kush. Aplikoni edhe një herë, zonjë, ju lutem. Faleminderit. Faleminderit edhe juve për telefonatën. Shkojmë me tjetrën. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Më fal që të shqetësoj, un kam bërë një aplikim për 7501-shin. Po. Tim 2019-ën. Po. O kam pritur, nuk po del, kam bërë prap kërkesa të avojnë, që a quet e jo... Avëzero, jo avojnë. Po, s'më ka rëvast një përgjigje. E kuptova. Letër me shkrim për kërkuar si arim ke bërë? Kem letër me shkrim vetëm që të bëjt të fut gjitha dokumentat, faturat, gjitha kur, që kam pakur. Kur keni aplikuar në 2019-ën? Po. Bërë një letër me shkrim të kësaj natyre që kërkoj të informohem bi e curinë e dosjes time për x aplikim. Dhe për disa ditë do marrësh përgjigje. Shumë faleminderit. Të lutem, faleminderit ty për telefonatën. Jemi në 15 minutat e mbetura të programit. Dhe për sot, alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje, Klodin. Përshëndetje. Kam një problem e burin të marrë sa vite në kooperativët, ka një 70 vitë njëna, po, mos bërtit shumë të lutem se unë të dëgjoj. Çfar problemi ke se kur bërtet shumë nuk dëgjosh mirë? Edhe njërë. Ja, edhe njërë. Te ti e yli televizorit, oranjë. Lëre, mos e pyet. Je yli, ti në ndimon për shdo gjatë. Ta shi kam burin 65 ditë, mbush në teto. Po. Në mëtore. Edhe ta shi kam punuar në kooperativët bujësore në këto blektorikë, më përfara. Po, pa tjetër që logaritën, sigurisht, pse jo? Pse keni pa dyshim? Pa tjetër 57 logaritën këto për pension? Po, sigurisht që logaritën, pse keni këto dyshim? Po, e keni se s'ka kontribut, e s'ka paguarë. Sa vite ka në ish kooperativë? 15 vitë. Po, shumë, nëse i ka të plot ato të regullta dhe gjenë regjistrat të kohës, me 15 vite punë delin pension. Mirë, në regullë, shumë faleminderit. Të lutem, asgjë. Faleminderit, zonjë, dhe ju për telefonatën, shkojmë me tjetrën në 04-2344-720-069-670-24. Ka shumë peshk atje, apo jo? Te kjo. Po, bra. Alo, mëngjes. Alo? Mëngjes, i flisni rrugën, ule një zërin e televizor. Po, në gjallë, Klodi? Po, Klodi jam. Unë jam një qytetar nga Vora. Nga Vora? Nga Vora. Po. Para 18 vjetës kam qenë nërmjetës me një shokon tim, shok në qytetezës, ke Banga Besa. Me këto? Po. Mirë po, të shi ka një kandel, ka pagu 3 milion lekë, ka një 800 lekë, ka matë vënë atë përqinje e fitimit të bankës. Po. Mi më këtë shi në mund ka ardhë të tra letra në shpi, që të pagu ju në legët e ati. Ajo që e ka shumë 3 milion lekë. Po? Ajo që e ka fatos Alimadhe. Po? Mi më të shi unë, këte shokën tim, e kam pytë, së këtë kjo biznesmen, meret me biznes, ka të dyqone, shpia, lokale, mashina ka, me bankë punon. Se si kërkojnë legët ati, për më thonë mu. Po ju të shlidhje keni, a ju keni qënë ortak me të? Po jo, ma jo, kam qenë kështë, e ke bërësish, duheshin dy firma, tre firma. Në të vërtetë, unë s'kam firmat, vetëm se drejtori bankës ka qenë shokuim. E thash, jepja, thash, shokuim. Po nuk e unë shte vërtetë që unë kam firmas. Po me gjithë, unë nuk e përja shte, i kam thonë që jepja legët.
Po çfarë ka mund të ashinë që ai ka lek, ajo është me biznes me pasuri. E di, po gjithsesi banka shfrytëzon dhe këto mundësi, pra në momentin që ti je futur garantor për disë, për këtë gjë. Pa mund të merresh palë si letër këtij shokut tim. As i letër, ai ka lek në bankë. As nuk ju ka bllaku as makina, as zemë. Po mos i paguani, mos i paguani një herë, pse do t'i paguani? Sepse ajo bëhet. S'kam gjyqë, më thonë mu. Çfarë hum gjyqën? Më habita më, ai fatë sali më ali, thonë që gjeka, dhe më thonë, në qeshtë penale. Një sekundë. Që lutëm, kjo është e absurd e fare, më njaho. Jepja pak numrin e telefonit të ndë regjistë, lutëm, d'akord? Mos e mbyllë telefonit, lutëm. Po. Faleminderit, shkojmë me telefonat tjetër? Alo, për shëndetje. Shëndetje. Po, urdhoni. Stash nga Fieri. Po. Në muajin shkurt kam aplikuar në zyra kadastrave për të marrë certifikat pronësie. Po. Shtëpinë kam të hipotekuar, po në hipotekat e vjetra kur ishin pranë gjykatës rrethit. Po. Tani nuk më shkëra asnjë përgjigje që nga muaji shkurt. Po çfarë i thon, ke shkuar gjatë kësaj periudhe? Çfarë i thon, ke shkuar gjatë kësaj periudhe apo jo? E, tash un a ke shkuar nga shku duhet të bësh një kërkesë nëpërmjet IELBENIA, po torçën e kam të hapur. E di, po pikërisht pra, boja se atë do thojë tani që bëj një kërkesë te IELBENIA për këtë dhe hapet dosja. Çfarë duhet të bëj unë? Një kërkesë të thjeshtë që kërkoj të shikohet dosja e këtij aplikimi, varet çfarë numri ka aplikimi. Më kupton? Jo, nuk na duhet. Mirë, faleminderit i nderuar. 04-2344-709-670-2424, e bukur kjo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni, uleni pak zërin e televizorit, zonjë, lutem. Po, e urdhëroni. Faleminderit. Uleni. Alo. Po, urdhëroni. Du të flas me Klodit. Klodi, ja. Klodit, ne jene dy pensionista, kam e alë, në vinë taksat. E gjelbrimit edhe ndryqimit. Po? Që nga kanë pasarë, së shivin. Nuk e di si. Në bashki zonjë. Në bashki duhet me shkua? Po. Ju faleminderit. Jemi në 10 minutat e mbeturat programit për sot. Shkojmë me telefonat tjetër. Alo, për shëndetje. Mirë mëngjes. Alo. Flisni, ju lutem. Alo. Alo, alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, përshëndetje. Mirë mëngjesi, Klodi. Mirë mëngjesi, dashur. Si jeni? Mirë shumë. Po më mbare mirësi. Faleminderit edhe për ju. Desha, jam një qytetare nga Kuksi. Kam punu arsimtare 23 vjet. Kam dalë në pension në mars të 2014-ës. Paguhem me pensionin, por nuk i marr ato shtesat që kam mbi 35 vjet, nuk mi kanë thut ato. E di, sepse ke dalë me ligjin e vjetër. Po. Duhet presim zonë. Po thonë, sikur folet, sikur përfitohet. Po, jo, nuk përfitohet. Është thonë, por të shohim tani kur do të miratohet, nëse. Me fjalë, nuk akoma. Deri tani jo, deri tani jo, e dashur. Po, shpresohet? Po. Mirë, faleminderit. Faleminderit, faleminderit dhe juve. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Mirë mëngjesi. Po, po urdhë. Që në fund të korrigut, të shpallur, ka dalë në fjetërën zërtaj, një ndryshën kompetences në fjetërën administrative. Qëfar? Që në fund të korrigut. Po? Ka dalë një dhëkë në rast, ka dalë në fjetërën zërtare, që ndryshën të fa kompetences në fjetërën vendore. Po. Ujet, mirë po, unë kam dy mujë që shkaj interesohë ma gjithë, të kemi interesohën. Për qëfar konkretisht? Po konkretisht du të marrë një leje për të bërë një ndryshim muri në objekt brenda. Po. Edhe dhe të ashe ishte kompetence bashkis. Bashkisë madhe, të ashe ka dalë edhe në kompetence e më në bashkive. Por ato më refuzojnë vazhdimisht. Po kushe ka kompetence tani? Ka arë njësive vendore. Po përse ta refuzojnë? Mini bashkive. E kuptova, po përse ta refuzojnë? Thonë nuk në gardë të zimi. A, e kuptova. Do të zërtara shpallë. Po pra, po ndoshta, jo ndoshta, po duhet kalojmë vendim këshillë ministrave i dashur. Po VKM-ja ka dalë, pra që në fund korrigut. Ka dalë dhe VKM-ja? Po. Çudi e madhe. Të pyes pas emisionit, dëruar. Por do? Do pyes pas emisionit atëherë.
Po ke mundësi na shikon. Po patjetër, patjetër. Kam 2 muaj që shkoj vazhdimisht jo të ardhë dhe okay. Faleminderit, faleminderit. Patjetër që po shkoj me telefonatën tjetër, jemi 10 minuta të mbetura të programit. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje sot. Ë, kanë problem po certifikat martesore për pension. Po. Ule pak zërin televizorit, lutem. Po. Edhe unë jam nga Kuksi. Po. Jam pranuar dokumentat e gruas, jam pranuar atje, ka që një muaj. Jam pranuar, po më ka marrë një telefonat, thotë duhet të certifikat martesore. Po. Është domosdoshme kjo? Po, nderuar. Nëse ata kanë kërkuar, patjetër që duhet. Dakord? Dakord, të klot. Merë në të Albania, nderuar, se s'ka ndonjë gjë. Po, këj Albania, po s'po di më u lidh. Po, duhet hapni një llogari aty të Albania dhe kaq domos. Llogari, jo llogari kështu. Po, po, jo për pare. Jo për pare. Mirë. Faleminderit, dhe merret ajo për 2 minuta gjë merret. Faleminderit. Shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Përshëndetje. Përshëndetje. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Vetëm pak shpejt, të lutem. Kishte një problem. Po. Kam mami ka futur aplikimin për shtëpi, atë dhe asnjëherë nuk i ka dhënë përgjigje për daljen e aplikim për çfarë? Për legalizim shtëpie. Kur e ka futur për herë të parë dhe të fundit? Për herë të parë e ka futur 10 në di, në tor. Duhet të presë dashur sepse është aplikim i ri dhe aplikimet e reja kanë pak punë. Dakord? Ju kuptoj. Faleminderit shumë për telefonatën. Ditë të mbarë në 5 minuta jemi. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Ja, pa e ulim. Po. Përshëndetje. Ule zërin e televizorit, ju lutem. Alo. Ja, pa e ulim. Flisni. Më dëgjon tani? Po, të dëgjoj. Jam në Shteka. Po. Në fshati Gjonç. Po. Ka për një kanal para lagjes. Si, si, edhe njërë se dëgjosh me shkëputje, të lutem. Ka për një kanal bashkia këtu për para, në përmes qatit. Po? Edhe ka lene dire shtime, aty tani këta lartë, lagja lartë, ka lidhë rullirat e zezat e më qëndrojnë për para dire shpis mua. Ka majtë për disa herë në bashki, edhe më gënjenjë, jo të vinë sota, vend të vinë sota, jo ka 2 vjetë tani, së dalë do të në dire shpis. Ja, kuptova. Në cilin lagje? Në Kuçovë, dhe? Gjonç, në Efik, në fshatin Gjonç. A, Gjova, lërë, së po. Në Lagjen? Lagjen Gjonç. Gjonç? Gjonç, Gjonç. Gjonç. Po. Oke. Okay. Faleminderit për telefonatën, shkoj me tjetërën, alo, përshëndetje. Qashkë? Ha? Na gjeti. Po, halo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Mirë. Ore, do të bëj një pyetje. Do të bëj një pyetje. Po, pa tjetër. Këto hipotekat janë bërë në 94 në Gjukat. Janë funksionale? Në që kuptim, cila do hipoteka janë bërë në Gjukat? Në 94, atëre ishte urdi që bëshin hipotekat e dyqaneve të shpive, si që ta fa i zotnia para pak. Po, minuta shpresin në Gjukat. Po, pse ke problem? Tani, ke problem tani? Po, ke problem se këta thonë që këta të luajnë në mençore, këta thonë jo e djegur ajo, e do gjithë dhe unë, e djegur Gjukata, po që më duhet mua, unë e kam letën në vlaqen, këto prallë me mbretë, po, një gjyqtë. E kuptova. Po, qëfar problemi konkretisht ma thua i kështu? Po, re, do marë, do të marë që të kanë në përmësis. Po. A i da një më thotë më që
Jo, unë dua të fletën e verë që ti thot e ke blerë. Ore, fletën e verë dhe kam qonë në gjukati, kam marrë këte dhe këte vërtetimin hipotekor që kam marrë atyre, kam marrë dhe vërtetimin hipotekor. Minis pak dokumentet me foto që të pyës se ati dashu, se kështu nuk të sjeroj dot. Më kupton? Minis pak në përktori dhe sociale nëse i përdor. Unë i përdor, do ku, të jume? Po, në Instagram, Klodi Karaj. Falemderit dhe ju. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Alo, përshëndetje. Po. Urdhroni. Urdo mlidhje me Klodin, më tha. Po, Klodi jam, urdhroni. Po, Klodi. Po. Unë qaz nga Vlora. Ule zërin e televizorit, të lutem. Kam legalizimin të tëra, çdo gjë në rregull. Po. I kam paguar tërë detyrimet. Shumë mirë. Por ata të Aluizmit më thonë tani që të kanë djerë nga sistemi, nuk është futur në sistemi. Kemi dërguar dhe një letër lartë. Se kuptoj, si ke dalë nga sistemi? Nuk e marrë, asë përgjigja asë gjë. Po ti the e ka marrë, si ke dalë nga sistemi, se kuptoj? Nuk është futur në sistem për të marrë certifikatën e procesit. Jo, që të futet në sistem ajo, duhet të aplikosh ndërruar. Kam aplikuar unë të tëra, e kam paguar dhe për të dyrimet të gjitha. Për dhe këto të Vlorës më thonë që është bërë një gabim, nuk të është futur në sistem, po, të që në kënë rrevë, komplet. Edhe njërë. Një kosisht dhe Aluizmi i ka bërë një kërkesa. Po s'ka lidhje e Aluizmi, zotin, nuk kam, o inderuar, edhe njërë. Po, s'ka më tani Aluizmi hipotek, janë, është një institucion që është kadastra. Dhe, pasi të ka da legalizimi, duhet të aplikosh për certifikat pronësie, zotri. Po, kam aplikuar. Po, shumë mirë, prit dokumentin tani, që të dalë. Po s'ka, nuk e... Si nuk ka? Pra në Vlorë më thonë nuk është në sistem, nuk kam paguar dhe... Apliko prap, zotri. Në regullë thonë, por nuk është tutu në sistem, që përvej lartë. Aplikoni në Jelbeni, e dashur. Faleminderit, se zëri lartë televizorit tani, na u bë, shkojmë me telefonatën e fundit për sot. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Flisni, ju lutem. Alo. Alo. Urdhroni. Dësha të flisë pak me... Klodia, vetëm të lutem pak shpesë, jemi në limit. Alo? Alo, mirëmëngjes. Jam këtu, banoj këtu ke kjo rruga Lana Bregës. Mm-hmm. Kana kërshuar që tuba para një muaj, dy muaj. Për qëfar? Edhe tuba që në ujqi. Edhe? Edhe i kanë lënë atë rrugën, ashtu sikur i bën ato kanale që i mbluan ashtu me zhavorë e kshu, edhe i kanë lënë ashtu për faqet zë. Në Lana Brekas? Po. Okej, okay, po e mbajmë shëndim, falenderoj shumë për telefonatën, ju dhe gjithë tjerëve që u bë pjesë e programit sot.